Ndëruar të shikues së mirë mbrëma, në datën 4 gusht i marat do të shkojnë në zgjedhje. Presidenti ka dekretuar datën e zgjedhjeve, ndërkohë që opozita nuk është dakord dhe ende nuk e dim se çfarë ajo do të bëjë. Nga ana tjetër, Maxhoranca ka caktuar si kandidat Vangel Tavon, prefektin aktual të qytetit të Vlorës. Paralel, vijojnë në zhvillime nga SPAK, ku ka hetimet shumëta. Altin Dumani ka folur me gazetarët, ndërko që ne do të flasim për disa nga këto hetime, dhe për çfar Dumani buri u përpoj të vinde gishin a i sa mundet të kretari i këti institucioni, kryesisht për aferat do të flasim në bashkinë e Tiranës. Për diskutuar për të qërët e disa të tjera, në pjesën e parë unë do të kemë tëftuar Belind Këllici, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, faleminderit, zotë Rakipe. Arthan Orxha. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, zotë Orxha. Faleminderit. Nëritan Nëseja Mini dhe Andi Tela, faleminderit. Mirë mbrëma. Pra, në një lidhje direkte, unë do të kemë prefektin e Vlorës, zotin Vangel Tavo, i cili me të cilin do të përpikemi të komunikojmë në një lidhje telefonike. Për më pasë, Skerdian Dhulli, përfaqësues i Partisë Demokratike Primarën, edhe ai do të ketë një lidhje me Skype me ne. Pra, kalojmë direkt te ky moment. Në datën 4 gusht do të mbahen zgjedhjet në Himar. Zoti Tavo, nëse e keni në linjë, në jemi më ndihmon. Zotin Tavo. Nuk e ke jo. Allah, Allah, është se sa po komunikova që është në linjë dhe nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj me njërës të mi e kam fjallin, jo me Tavon që edhe mund mos dalë fare. Mund vendosi nuk delë dhe thot nuk dalë dhe mbyllat këtë mua beti. Por me njërës të jam duke komuniku me njërës të mi. E ke, thot. Po. Zotit Tavo, mirë mbrema. Alo? Po, mirë mbrema. Alo? Nuk ju do gjoj. Jo, naturisht s'ke si të gjonë se... Duhet të mbani telefonin... Alo? Alo? Gjia, përpiqet të më lidh me Zotin Tavo, po njëkosisht edhe me një foto të Zotit Tavo, që popullatat të bëth me dije kush është Zotit Tavo. E njojnë, sigurisht, ja e nëzorët, bravo, edhe më përpara mund të dilte kjo foto, se nuk është ndaluar. Dhe ndërko, Zotit Tavo, mirë mbrëma, e thame, të gjonë tani? Mirë mbrëma, tani ju të gjojë mirë. Edhe ne, po përpikemi të digjojmë dhe ju digjojmë. Tani, në 4 gusht do të mbajnë zgjedhjet në Himar. Si erdi kandidimi juaj, kush ju e propozoi dhe pse ju vendosët të pranoni? Ka ardhur mbas një takimi me kryetarin e Partisë Socialiste. Zotin Edi Rama. Dhe, po, Zotin Edi Rama. Dhe më është kërkuar që të kandidoj në bashkin e Himarës. Dhe t'ju them drejtën mbas një diskutimi dhe argumentimi të situatës me kryeministrin dhe kryetarin e Partisë Socialiste, vendosa ta pranoj bashkin e Himarës si një sfidë, por dhe si një përgjegjësi. Pasi Himara, ashtu si gjithë bashkitë e tjera të Republikës, me problematikat që e shoqërojnë, kërkon një menaxhim, një administrim të punëve, dhe aq më tepër që kemi të bëjmë me një bashki bregdetare, ku në periudën e verës në të cilën ndodhemi, fluksi i turistëve është dhe i vizitorëve në Himar është shumë i shtuar dhe padyshim kjo kërkon që nga ana e pushtetit vendor një angazhim edhe më të madh për mirë menaxhimin e punës dhe të situatave që mund të krijohen gjatë sezonit turistik. Pra, sikurse ju thash, për mua kjo është një sfidë, është përgjegjësi dhe besoj që me përvojën shumë vjeçare time në politikë dhe jo vetëm
në parlament. Besoj shumë që i kam gjitha mundësit për ta mbuluar dhe pra për ta menaxhuar më së miri bashkinë e Imarës, pra për një administrim sa më të mirë të saj, për të zgjidhur problemet e njerëzve të banorve të Imarës, të cilat janë probleme në shumë rase. Paka shumë unë e diktë se nga ju kam një me njohen personale që kam me ju, po? Unë them do të për mua, personalisht, për shembull, do të ishte mirë për shembull, figura juaj do të ishte një gjetje mirë në për është një gjetje mirë për dhe sidomos për situatën, ju vini edhe nga vërtet nga minoriteti, është një njerëz që vjen nga po? Nga minoriteti vërtet. Po? Dhe kjo është një për të hequr si thua se për të shmangur këtë situatë që ne kemi aty, se mund të i vinte nga minoriteti, mund të mos vinte. Çështja Beleri vuri në fokus i marrën. Por më shumë për hallet e politikës, se sa për hallet e njerëzve aty. Si shkojnë punët atje dhe çfarë probleme shka, se ju e njini atë, përveç që jeni dhe prefekti plorës. Në fokus i marën nuk e ka vendosur thjesht çështja Beleri, i mara historikisht, për historinë që mbartë, dhe për njerëzit, për imariotët me karakterin e veçantë që kanë, Imara ka qenë dhe Imariotët kanë qenë gjithmonë fokus. Kuptohet, Imara, pavarësisht problematikës që është krijuar edhe me çështjen që e përmendët ju, jam i sigur që do t'i rikthehet qetësisë dhe do t'i rikthehet përditshmërisë dhe po aq i sigurt jam që edhe njerëzit Imariotët edhe ata që sot reagojnë ndoshta për shumë arsye të me të drejtë, por dhe pa të drejtë, por sidomos ata që kanë të drejtë, do të them që do t'ju them me bindje që për shumë pak kohë mbas zgjedhjeve dhe ata do të binden që Imara ka filluar të kthehet në rrugën e drejtë në përditshmëri dhe Imara vetë dhe Imariotët do ta kuptojnë që ishte zgjidhja shumë e mirë dhe shumë e drejtë që po bëhet, sepse ju sikurse ju thash problemet e Imariotëve kërkojnë zgjidhje dhe nuk kërkojnë krijim krizash, krijim situatash të cilat kalojnë kufirin e Imarës si Imarë dhe kalojnë do të thoshja unë dhe kufirin e Shqipërisë, si Shqipëri në njerë, ashtu si kurse ndodhi, kryojnë dhe probleme si shnodhi në rrasën fundit. Të acarimeve diplomatike. Dhe konkretisht i mara ka qene, ju e thatë, Zotit Tavo Mjasmir, një molësheri mes Greqisë dhe Shqipërisë dhe është përpjekur të shfryzohet për mua mësë shumë ti nga Greqia për problematikat që ajo ka patur. Për mua janë probleme të cilat edhe ndër vite duhet ishin kushtuar më tepër rëndësi për zgjidhjen e tyre. Unë mendoj që me ardhjen time në prefekturën e Vlorës një mori problemesh janë trajtuar dhe vazhdojnë të trajtohen, pra u janë dhënë dhe vazhdojnë të jepet zgjidhja, sidomos problemi i pronave, i regjistrimit pronave, por edhe shumë çështje të tjera të cilat kanë qenë dhe janë, vazhdojnë të jenë akoma shqetësuese për Imariotët dhe do të qëndroj dhe do ta kem si sfidën time personale zgjidhjen e të gjitha problemeve dhe sheshimin e të gjitha keq kuptimeve apo mosmarrveshjeve. Pra duhet kemi parasysh që sikur si të thash Imariotët kanë një karakter të veçantë në lidhje në krahasim me shumë treva të tjera në vendin tonë, dhe duhen trajtuar ashtu sikur se i janë. Imariotët janë Imariotë, kanë sensibilitetin e tyre, por kanë edhe egon e tyre që është normale. Dhe vjen nga kjo historia shumë e gjatë, shumë shekullore e Imarës dhe Imariotëve, një histori që me plot të drejta ta mund të mburen. Atëre ju yni një moment të vështirë, një moment krize, dhe është një përpjekje për një zgjidhje në këtë, për këtë gjë. Sa po e dëgjuat, sa po bëtë marrëveshje në çfarë është gjëja që gjëja më e rëndësishme që ju premtoni për Imarën?
Un jam shquar me aq sa mjev dhe ti dhe shumë të tjerë në politik, jam shquar si njeri jo i krizave, por i zgjidhjeve, dhe jam këtu për të dhënë zgjidhje gjithë problematikës që kanë mbartur Himara dhe gjithë problemeve që kanë pasur Himariotët për të dhënë zgjidhje dhe për të mos çuar problemet në krizë. Pra jam i bindur që doja dal. Premtimet e mia për Himarën nuk janë thjesht elektorale, ashtu sikur se mund të ketë ndodhur në këto 30 e kusur 34 vite të këtij sistemi demokratik që jemi. Janë probleme të cilat mund të zgjidheshin më përpara, por sikur se e thash, për fat të keq nuk janë zgjidhur. Është çështja e pronave të Himariotëve për të cilat ne me idejimin që të jemi sinqert të kryeministrit dhe këmbgulljen e kryeministrit ka filluar zgjidhja e problemit certifikimit të banesave e cila filloi në muajin maj ku ndan certifikatat e para dhe nuk kishin pak dhe deri më sot kemi shpërndarë 1226 certifikata pronësie dhe janë akoma shumë të tjera të cilat do të ndahen deri në fund tetorit. Pra ky proces do të përfundoj në fund tetorit ku dhe Himarioti i fundit do të ketë marrë certifikatën e pronësisë. Është një nga çështjet më kritike, një nga çështjet cilat kanë krijuar realisht problematikën në Himar. Kjo çështje nuk do ekzistojë më, do zgjidhet përfundimisht. Çështja e pronave përfundimisht. Zoti Tavo, përfundimisht. Dhe ky nuk është premtim elektoral, të më mirë kuptoni. Është një çështje e cila ka nisur për të përfunduar dhe është këmbgulja e kryeministit të Shqipërisë për ta zgjidhur përfundimisht këtë çështje. Në momentet e fundit zoti Beleri ka paditur presidentin e Republikës. Ne do ta diskutojmë këtu në studio, do ta hedhim si pyetje, po ju njifeni me Belerin dhe keni miqësi apo? Padyshim që njifem. Padyshim që njifem me Belerin, kemi pasur kuptohet divergjencat tona politike. E Belerin tani dhe vendos tavën. Vite, urdhroni? Jo, i them njerëzve që punojnë me mua që ta largojnë Belerin se e nxorën aty dhe sepse mbaroi punën dhe të nxjerrin ty. Jo. Jo se është vapë shumë e madhe Tavo dhe mbi 35 gradë se vëshirë të punoj njeri ju. Unë yllin nuk ju ndjek në televizor, jam në teren, jam takime me njerëz. Jam i qartë sepse do kishim i lidhje të lojë tjetër. E kisha të pamundur sepse sikur se ju thash, apo të puta nga i takim në poshtë dhe jam në Himar në këto momente. Por me Belerin, sikur se ju thash, kemi pasur problemet tona dhe divergjencat tona politike apo ideologjike, por shpeshherë edhe kemi ndarë të njëjtat qëndrime, jemi takuar, flas gjithmonë për disa çështje, sepse padyshim që kemi pasur dhe do vazhdojmë të kemi ndryshimet tona për sa i përket konceptimit të shumë gjërave në politik, por jemi takuar, nuk mund të them që jemi miq, por njihemi, jemi të njohur. Dhe po, padyshim njihemi, kemi pas sikur se ju thash ndër vite edhe probleme me njëri tjetrin, por jo sot. Tani ai është edhe pak më afër me ju sepse ka marrë dhe në shtetësinë greke, se ai vjen nga Krauy, po ka marrë në shtetësinë. Ai si puna e Belerit në shtetësinë greke dhe pasaportën greke e kanë pothuajse të gjithë Himariotët. Kjo nuk do të thotë se Beleri e ka dhe të tjerët nuk e kanë, apo Beleri ajo çështje ndjesish, domethënë gjithë secili, unë e thash në fillim dhe po e them prapë. Himariotin e bën krenar ti thuash që është Himariot dhe me të vërtetë ata duhet të ndihen krenar se janë Himariot sepse historia e tyre është interesante, është jon këtë që të mburen po ka të krenar. Një dy histori, një për ne dhe një për grekët. Po gjithsesi ne s'është tema sot për këtë punë. Historia e Himarës është historia e Himarës dhe është ndryshe si e shkruajnë historianët dhe ndryshe si është në të vërtetë dhe këtë jam i bindur që Himariotët pavarësisht se disa votojnë majtas, disa tjetër. Nuk kam parasysh se dhe si e kanë shkruar një pjesë e rëndësishme historianëve grek. Si janë shumë realistë, në thëmë drejtë, në? Edhe unë kam parasysh që
shumë historian kanë shkruajtur për Imarën, por le të marrin referencë dhe historian të huaj të cilët e kanë shkruajtur shumë për Imarën. Kolegët, Tela, përdoni? Një pyetje për ju, Andi Tela. Mirëmbrëma, zoti Mendi. Mirëmbrëma, Andi, si jeni? Ju fat më parë që morët propozimin nga kryeministri për të kandiduar për kreun e bashkisë. I referoheni bisedës me kryeministrin në dhjetorin e kaluar, kam parasysh media greke Kathimerinin që bëri fjalë për një takim mes jush dhe kryeministrit dhe ku morët ju propozim për të qenë kryetar i përkohshëm 6 muajor, por natkoh ju refuzuat ose refuzuat më tepër lajmin e një takimi. Unë nuk Andi më mirë kupto dhe nëse më dëgjoni dua të jemi qartë. Unë me kryeministrin jam takuar në këtë kohë disa herë. Ka ardhur ky propozim jo që në fillim. Në fillim erdhi propozimi për të qenë prefekti i prefekturës së Vlorës dhe më pas po diskutuam gjatë për këtë çështje dhe më në fund u gjet një mënyrë, domethënë ose u gjet një zgjidhje për të qenë unë kandidat i bashkisë së Imarës, një zgjidhje e cila ka qenë propozimi, si kurse i thash, pa dyshim i kryetarit Partisë Socialiste dhe i kryeministrit, se mund ta kërkoja unë, dhe kuptohet e pranuar nga unë për arsyet që unë i përmënda më lartë, dhe që për arsyet që dhe vetë kryeministri më parashtroi. E kuptova. Ju, kur do jepni dorëheqjen si prefekt? Unë do zbatoj në mënyrë rigoroze kodin zgjedhor, kushtetutën e vendit në radhë parë, dhe çdo ligj tjetër që është i lidhur me pozicionin ose papajtushmërinë e pozicionit të prefektit me kandidimin për kryetar bashkie, edhe me sa di, padyshim që merren juristët me këtë punë, po me sa di është dita që emri im shkon në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe atëherë kandidatura bëhet zyrtare dhe normalisht duhet t'i jap dorëheqjen. Atë ditë. Një pyetje tjetër. Besoj po. Një pyetje tjetër, ju thatë që problematika kryesore në Imar është çështja e pronave dhe realisht e tillë ka qenë që kur nisi fushata e vjetshme zgjedhore. Gjatë kësaj periudhe, ne jemi njohur me dy raste që kanë të bëjnë me ish kryetarin e bashkisë, me Gjergj Gorën. E para ka të bëjnë me pronën, me mashtrimin apo falsifikimin e një prone që e kishte marrë ish deputeti Gaçi, bashkëshorti ish ministre, se jashme, Olta Gjaçka, dhe është një çështje që po heton spaku dhe për cilën Gjergj Gora është në burg pa afat, dhe një rast i dytë i tanishëm, i cili ka të bëjë përsëri me Gjergj Gorën, me një pronë të bashkisë Imar, e cila implikon edhe kryetarin, themi aktual, të bashkisë Imar, Arçele Bollanën. Këto janë dy raste tipike, vetëm ta mbaroj. Këto janë dy raste tipike që për cilat spaku heton falsifikimin, mashtrimin me pronën. Gjatkohës ju keni qenë në detyrë si prefekt. Keni konstatuar raste të tilla që kanë të bëjnë me falsifikim pronash, denoncime nga qytetarë të Imarës që kanë të bëjnë me çështjet pronave dhe keni referuar raste të tilla në prokurori. Do më lejosh që ta ndaj këtë përgjigje në dy drejtime, në lidhje me çështjen e parë që zoti Gorë është në domethënë i akuzuar për dy çështje siç thatë ju, përvoja ime gjatë në politikë dhe duke qenë se unë kam qenë nga deputetët që kam votuar në mbështetje të plotë reformës në drejtësi, nuk më lejohet të bëj asnjë koment, unë nuk do ja lejoja vetes, që të bëj asnjë koment në lidhje me... Pyetja ishte, a keni konstatuar raste të tjera të abuzimit me pronën? E dyta, nuk vinë në prefekturë, sepse nuk ka prefekti asnjë lloj tagri, asnjë lloj do më nuk kontrollon prefekti pushtetin vendor dhe as pronat, sepse as komisioni që ka qenë i tokave diku në prefektur nuk funksionon më sepse është shkrirë, sepse ka mbaruar ky proces. Ndërkohë, padyshim që kam pasur gjatë kohës në kush që kam punuar dhe vazhdoj të jem prefektur, kam pasur shumë ankesa nga qytetarët në lidhje me çështjen e pronave dhe jam përpjekur që t'u jap zgjidhje, pra t'u jap drejtim, duke u drejtuar institucioneve të ndryshme atje ku problemi ka qenë me institucionet, apo dhe duke i drejtuar qytetarët në përsëri në institucione për t'i dhënë zgjidhje atyre. Zotit Tallë, pyetja në fundit nga unë. Ne kemi një sistem të digitalizuar të kadastrës.
Çka do të thotë, që çdo qytetar i referohet në ILB-n e kadastrës dhe gjen atje pronën e tij, merr pronën e tij, zhvillon korrespondencën për të marrë një pronë të tij. Sa etike është që ju bashkë me kryeministrin, pra kryeministri dhe prefekti, në dy takime të një pasdite në bashkinë Mar, keni dalë dhe shpërndani certifikatat, akti cili së fundi është denoncuar, ta mbaroj, nga KQZ-ja si një veprim jo etik dhe që nuk i shërben, themi, moralit elektoral. Ju do vazhdoni ta bëni edhe gjatë këtyre ditëve. Kam një pyetje. Ju lutem, nuk e kuptova, e ka denoncuar KQZ-ja këtë rast ndarjen e certifikatave nga kryeministri në mars? KQZ-ja në zgjedhjet më parshme e cilëson si të papranueshëm faktin që zyrtar publik... Në zgjedhjet e mëparshme. Mëparshme pra, domethënë ka një precedent. Nuk ka lidhje me se jemi në kushte shumë disavantazhueshme. Ai ishte në telefon. Ju lutem. Dhe ne do të përpiqim të jemi sa më shkurt. Andi, nëse nuk është lidhje me tavon, të mos e vazhdojmë këtë pyetje. KQZ-ja ka një vërejtje për bashkinë i marë. Ata e kanë burë dy herë. Pra dy herë e kanë burë. E lidhur me tavën. Po pra sepse ndanë certifikata pronësie në zonën ku do votohet për kryetar bashkinë. Si prefekt. A mundem t'ju japë një përgjigje? Po, tavon. Atere i dashur, e kam theksuar në fillim. Çështja, unë jam me këtë ide dhe këtë parim. Dhe gjithmonë politikë kam funksionuar me parime. Çështja e pronave si një çështje sensitive për bashkinë e Imarës, si një çështje që ka e akumuluar, që ka krijuar problematikën, nuk e kam trajtuar dhe nuk do ta trajtoj kurrë si çështje elektorale. Kam ardhur që ditën e parë në karigen e prefektit me porositë të veçantë të kryeministrit për ta zgjidhur përfundimisht të çështje. Dhe nuk ka lidhje fare me fushatën elektorale dhe s'do ketë kurrë lidhje me fushatën elektorale. Oxha. Ndarje e certifikatave pronësisë dhe jo vetëm për elektorat, sepse po të ishte për elektorat, do ndaheshin certifikata pronësie vetëm tek njëri krah. Është pa dallim, të gjithë qytetarët që aplikojnë marrin certifikatën e pronësisë. Kjo që është bërë, që ka ardhur në Imar dhe janë shpërndarë në Imar, është një facilitet për vetë qytetarët, që mos mundohen, sepse vetë qytetarët kanë kërkuar. Okay, zoti Tavo. Një ankesë problematikë që mos mundohen në Vlorë. Sepse tërheqja përveç se ardhjes përgjigjes në sistemin i Albania që thoni ju, është në një farë mënyre një sensibilizim i qytetarëve për të aplikuar, sepse këtu kishim një problem që qytetarët nuk aplikonin se kishin humbur besimin. Pra është pikërisht për këtë arsye. Dhe sot që po flasim, nëse në fillim kemi pasur në ditë 3 aplikime, sot kemi 200 aplikime në ditë, vetëm nga kjo. Zoti Tavo, Artanoxha një pyetje tjetër. Artanoxha. Po. Përshëndetje zoti Tavo. Përshëndetje zoti Oxha. Ju vini nga zona e minoritetit, pra nga Dropulli, nga Jirgucat. Po. Dhe keni kandiduar aty dhe keni qenë aktori kryesor, pavarësisht se me kë koalicion politik keni qenë, herë majtas apo herë djathas. Po. Ndërkohë, të radhë, po kandidoni në Himar, e cila nuk është një zonë minoritare. Pra Dropulli është një zonë minoritare e njohur historikisht në Shqipëri, që nga koha regjimit komunist, nuk e majmën për në kohën e Zogut, por është një zonë e njohur si minoritet grek. Në rasin konkret, kandidimi juaj, pra duke u marrë nga një zonë minoritare, dhe duke u kandiduar në një zonë ku nuk është zonë minoritare, edhe pse aty konfliktet kanë qenë jashtëzakonisht më dha me palën greke gjatë dekadave, për kundërsi. Pra konflikti nuk ka qenë në Dropull, ka qenë pikërisht për Himarën. E para kjo, pse pranuat kandidoni në një zonë të tillë, dhe në një situatë të tillë, kur ka marrëdhënie kaq të acerruara me Shqipërisë dhe Greqisë, dhe së dyti, si është e mundur që partia në pushtet, ti bëj bashkë të dyja dhe më jepni përgjigjen bashkë, dhe si është e mundur që partia në pushtet, që është në mandatin e tretë, pra gjithë kjo force madhe, edhe ju kini kontribuar dikur aty, e ka kaq të vështirë të nxjerrë një kandidat nga zona e Himarës, por detyrohet që të bëjë një marrëveshje me një kandidat tjetër, cilin, thashë e herë, e sill nga zona, ju kini dhe lidhje të forta, dihet kjo edhe në Greqi, madje edhe me lobin
grek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të kuptoj, kryeministri Rama ka bërë një marrëveshje më të madhe jashtë territorit për të kandiduar Juve apo e ka bërë brenda territorit duke besuar që ju me eksperiencën që keni në Dropull dhe si minoritar mund të kontriboni në rastin konkret edhe për ta fituar Bashkinë e Tiranës, por edhe për qetësuar marrëdhëniet me Greqinë. Atëre e para një herë unë vërtet jam minoritar, jam grek pa tjetër, por në gjithë udhëtimin tim politik, unë nuk kam qenë kur një politikan lokalist, besoj se e keni parasysh të gjë. Mos harroni që unë kam qenë vërtet përfaqësues i minoritetit gjirokastrës në parlament, por në të njëjtën kohë kam qenë dhe deputet dhe përfaqësues edhe i Laboris, edhe i Lungjëris, edhe i Libohovës dhe i Zagoris, edhe i Gjirokastrës, në sistemin majoritar dhe kur ndryshoi sistemi kam qenë dhe i Tepelenës dhe i Përmetit. Pra kjo për mua bie totalisht poshtë. Pra nuk erdha këtu në Imar thjesht si një minoritar për të përfaqësuar minoritetin këtu. Nuk ka lidhje fare. Pra, zoti Rama dhe jam shumë i bindur sepse me zotin Rama, me kryeministin kam diskutuar gjatë për situatën. Dhe ajo që ka zoti Rama më sqaroi kur më kërkoi që të kandidoja në Imar ishte pikërisht kjo e dyta që thatë ju, përvoja ime e gjatë në politikë dhe në menaxhim dhe kjo përvojë e shtyu zotin Rama që të më propozonte për të kandiduar në Imar për të zgjidhur problematikën, për të sheshuar problemet, jo për të, domethënë, atje ku ka krizë për ta si thua, për të dhënë zgjidhje. Kjo është arsyeja pse unë kam pranuar dhe pse zoti Rama më ka propozuar. Nuk ka lidhje as me lidhjet e mia në Greqi, as me lidhjet e mia në Amerikë dhe as me ndonjë marrëveshje të fshet, sikurse ndonjëri mund të mendoj apo të komentoj në për studio. Ka asnjë lidhje, ju garantoj për këtë. Përvoja ime gjatë më lejon që t'ia dal me sukses edhe kësaj sfide në Bashkinë e Imar dhe të zgjidh problematikën e po e ritheksoj të akumuluar në Imar që ka sjell sikur se e thash në fillim edhe kriza që kanë kaluar kufit e vendit ton dhe që kanë krijuar dhe probleme diplomatike midis dy vendeve tona. Zoti Tavo, kë unë kam në studio dhe Belind Këlliqin, profesor i rëndësishëm i Partisë Demokratike, i cili pyetje do kemi Belinda, po. Një shumë shkurtër. Ka një pyetje të shkurtër. Unë do ta pyes më pas zotin Këlliqi për opozitën, a kanë ata një kandidat apo mund ta lënë apo mund bëni të marrëveshje bashkë që kjo zonë të ishte bosh për një kandidat, siç ka qenë disa herë për t'ju përgjigjur edhe krizave që kanë lindur gjatë periudhës së cilës periudhave për cilat ne flasim në këto 30 vjet ku i marra është bërë vërtet është ndërtuar si një ose si themi më mirë ndërtuar, nuk e gjeta mirë, është bërë përpjekja që të përdoret gjithmonë si një hapësirë krize. Dhe ndoshta opozita kishte ndorë që punon të bashkëpunonte me ju, sa zgjidhni siç është zgjidhur herë tjera. Këlliqi ka pyetje. Pa ka shumë bie edhe nën këtë logjik. Përshëndetje zoti Tavo, unë nuk e fshi që edhe ju njoh personalisht, vlerësoj jashtëmase përvojën tuaj politike, edhe profilin tuaj elektoral, por nuk mund ta mohoj, sinqerisht që ka kohë që flitet kandidatura juaj për Bashkinë e Imarës, por nuk mund ta mohoj faktin që në vitin 2021 ne kemi qenë zbashku kandidat të një koalicioni. Pra ju keni garuar nën koalicionin Bashk Fitojmë, zbashku me mua atëherë. Dhe unë vjoj... Jo, s'kemi qenë në koalicion. Jo, të mi kuptojmë. Unë kam garuar, atëre më është propozuar për të njërë yes, po, në koalicionin pa je... fitojmë dhe nuk e kam pranuar, kam kandiduar ka i vetëm. Keni kandiduar, po, në sigën po, e partisë tuaj, po. Dhe unë vjoj të besoj... Dhe kam thënë, atëre zoti Këlliqi dhe kam thënë, me që ndoshta këtë detaj nuk e dini, kam thënë që unë nuk mund të pranoj të jem në një koalicion të djathtë, sepse unë jam i majtë. Po, dakor, okay. Në rregull për këtë, por... Të tjera sfida janë në qeveri, të tjera sfida janë elektorale. Po, dakor, okay. Unë vjoj të mendoj që mandati juaj është grabitur në vitin 2021, ashtu si keni deklaruar dhe ju, para fushatës elektorale, gjatë fushatës elektorale të vitit 2021 dhe pas fushatës elektorale. Zoti Këlliqi, ma këteni do të mbrapa 2021-shin?
Zoti Tavo, vetëm doja t'ju bëja një pyetje. Edhe dua t'ju citoj Juve. Në vitin 2021, 31 mars, ju vetë personalisht keni deklaruar një fenomen qarkun e Gjirokastër, që keni thënë që ju është grabitur mandati nga qeveria, keni nominuar Edi Ramën si personin që ju ka vjedhur mandatin, të cilën unë e besoj këtë deklarat, dhe madje për herë të parë në fenomen e Gjirokastrës janë paguar deri në 500 euro për votë kundër kandidaturës tuaj dhe në favor të Partisë Socialiste. Jam shumë kurios ta di sinqerisht çfarë ka shtyrë sot, 3 vite më pas, Vangel Tavon, që të jetë kandidati i këtij kryeministri i cili ka bler votën 500 euro në vitin 2021 për Partinë Socialiste në qarkun Gjirokastër. Sepse unë mendoj që juve ja u kanë mbledhur mandatin në vitin 2021. Zoti Tavon sot e ka shtyrë që ta dini ju himara dhe zgjidhja e problemeve dhe zgjidhja e krizave dhe rivendosja e normalitetit dhe që jam i bindur që në muajt e parë të mandatit tim si kryebashkiak i Himarës, Himara ashtu sikur se shumë bashki të tjera do të jetë në normalitet të plotë, do funksionoj normalisht. Qytetarët e Himarës do të marrin shërbim në mënyrë të barabartë dhe pas një lloj dallimi në bashkinë e Himarës dhe do kenë përfaqësues pavarësisht do zgjidhem unë ose dikush tjetër s'ka rëndësi, po unë them do zgjidhem unë dhe do të kenë një përfaqësues që do t'i përfaqësoj dënjësisht Himariotët pa dallim, të majt, të djathtë, ata që ndihen grek dhe ata që s'ndihen grek. Po, por keni pranuar të jeni kandidati ati që u ka bler votën 500 euro? Kam pranuar për një arsye që e theksova që është shumë më madhore se sa një kandidim në Gjirokastër që ishte i teti në radhë për mua, nuk ishte kandidimi parë, ju e dini që unë kam parë tjetër, po. Më përpara ashtu. Kështu që mendova që çështjet e Himarës në këtë moment janë shumë të rëndësishme dhe që i ka përzejnë edhe problematikat që mund të ishin krijuar në të kaluarën, sepse mendoj që me të vërtet angazhimi im në Himar mund të sjellë me të vërtet ndryshim në situatën e krijuar në Himar. Okay. Nëse më ktheni mbrapsht 2021-shin, më lejoni që të bëj përsëri një deklaratë. Zoti Tavo, unë ju falenderoj shumë për ndihmën që na dhatë. Edhe unë ju falenderoj. Në emisionin e mbrëmjes sot me herën tjetër do të jemi në studio. Mbas zgjedhjeve ylli sepse unë në fushat nuk di të ndaloj. Po, edhe kohë e shkurtër për fushatën e ditë, patjetër pas zgjedhjeve. Edhe kohë e shkurtër, por nuk di të ndaloj gjithsesi. Faleminderit. Jam në fushat, po erdhët silleni në studion këtu, më keni të gatshëm. Faleminderit. Faleminderit, natën e mirë. Faleminderit. Atëre Zoti Kliçi. Përse e konteston opozita datën e zgjedhjeve? A do ty PD në këto zgjedhje? E para është në shkelje të hapur dhe flagrantet ligjit, sepse ende Zoti Beleri ka drejt në ankimimit edhe të vendimit KQZ-s për vakancën në bashkinë Himar. Sot që flasim, Zoti Beleri ka drejt në ti për të ankimuar atë vendim që dha KQZ-a, që dihet që ishte nën diktatin e kryeministrit, dhe pa diskutim gjithë presioni i madh që është bërë në këtë një vit, për ta hequr bashkinë Himar, për të mos lejuar kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë për të bërë betimin, dhe ishte e çuditshme që e lejuan për të shkuar në KQZ Zotin Beleri, për të njohur me shkarkimin e tij dhe me heqjen e mandatit të kryetarit bashkisë, por nuk e lejuan asnjë minutë ose më saktë Edi Rama nuk e lejoi asnjëherë për të shkuar për të bërë betimin. Ja kërkonte ligji. Tash ti sigurisht do duhet të shkojë eurodeputet, po është çështje tjetër, është çështje e ndarë. Arsyeja është fare thjesht. Ende në bashkinë Himar, ligjërisht nuk ka një vakancë. Dhe dekreti i presidentit Republikës është i palishëm. Dhe pa diskutim do duhet të rrëzohet dhe është drejt edhe sot kërkesa që ka bërë Zoti Beleri në gjykatë, në fakt, për të rrëzuar atë dekret. Nga ana tjetër, nguti me të cilin veproi presidenti Republikës, me një herë, me një shkres nga sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, për të shpallur datën e zgjedhjeve, tregon nevojën që ka sot Edi Rama për të marrë, për të vjedhur në gjykimin tim, bashkinë e Himarës, dhe ku duat të ndaj. Si e interpretojnë këta? Duat të ndaj nga Zoti Tavo, edhe pse ndaj dhe i bëra dhe atë pyetje, sepse unë mendoj që Zoti Tavo ka një përvojë shumë gjatë politike, por është e habitshme që
njeriu në cilin e ke akuzuar se të ka bler votat 500 tani, euro, tani, ta pranosh të të kandidoj, të kandidosh me sikur... Tani akuzat këtu, akuzat në vëndin ku jetojmë, këtu nuk kam betur asë njeri në këto 30 vjetë, nuk duhet të mbroj kërkend, por nuk kam betur njeri pa 20 akuza. Po pra, po akuzat e zotit tavo kanë qënë të drejta në dhe ju përshë, po ta apërshë mediat sot, pjesa kur ti ngrijesh me basë të regullave, parimeve, gjitha, me gjdijet, gjitha, po që i kosh pjesën që mbroj në rëngëllion, nuk luj gjë pa thenë më njërë shumë qëdiqme. Po pa tjetër, pa tjetër. Që ne jetojmë në një vend ku akuza eshte mbreti i adheut dhe vendit ku ne jetojmë. Pa tjetër, po nuk e kisha ke akuza, e kisha... Me gjitha ta i të dha një përgjigje, pa tjetër. Që përmendimin tim ishte ta lema të pjesëta, unë vi për këtë arsye. Dakor, edhe unë... Dhe a i ka të drejtë të vi. Shatë drejtën time të pyësja, pa tjetër. A i është në drejtën e... Bere shumë mirë, pa tjetër. Bere shumë mirë. Tani... Me gjykojnë votuës i të atë pjesë. A kemi një kandidat nga opozita? Dakor, nuk kemi një... Sot që ne flasim... Se jamin digjeti kjo palishme duket? O ju li ka një... Dekreti presidenti. Nga momenti vendimit KQZ-s, kandidati, në rrasën në Kret Bejleri, kishte 30 ditë ko për të ankimuar. Tani, kjo gjë ju privua, e drejta ligjore. Në kore rekord, në kore rekord, ata me ndua me qënë se kjo do të shkoj për Parlament Europian, që janë shkurt ata, kjo se ankimon, kjo nuk do ankimoj, por a i ka të drejtë në 30 dit, ti i detyruar të apresë. A i mund t'i fiton të 30 dit? Qa ka bërë Bejleri? Qa bërë i Bejleri? A i vërtet, ta morën vendimin për zgjedhje, dhe Bejleri tani ka... ka penalizuar, ka bërë ankim ndaj dekretit presidentit. E gjitha... Ka bërë po... Po, ka bërë ankim ndaj dekretit presidentit që shpalli datën 4 gusht, gjithë që unë se kuptova. Pse i duhej ka i shpejt majorancës në kore rekord, në kulmin e sezonit turistik që është në zonën e Himarës, që ti kërkonte votimet pikërisht në datë 4 gusht, në kore rekord, brënda 30 ditësh nga... Edhe jashtë afatit kushtetues për të mbajtur zgjedhje. Zgjedhjet në këtë vënd bazuar në kushtetut muajnë prill-maj, ose në muajnë tëtor-nëntor. Ndërko, për të përgjigjur për të stuaj dhe të vazhdojnë... A kemi një kandidat nga opozita? Sot që flasim nuk ka një kandidat nga opozita, bazuar në marveshen edhe në zgjedhjet e kaluara të koalicionit me cilin ne garuam zgjedhjet e kaluara. Kjo zonë ju la e lirë aleatëve tanë, në këtë rast partisë Bashkimi për Drejtat e Njeriut, PBDN-s, dhe kam përshtypjen dhe në këtë rast do të operohet me tjetën formulë, dhe do duhet që të ketë një dakordsi nga tryeza... Kandidatin e kandidat? Nga tryeza e partive të koalicionit opozitar. Pra do të vi një propozim sërish nga PBDN-ja... A është kandidatur djali Zotit Bejleri? Mundet tjetë një kandidatur, për nuk është. Sot që flasim, nuk ka një kandidatur zyrtare. Kandidatur djali Bejleri? Pra do të duhet edhe pak dit për të patur një kandidatur zyrtare, nëse tryeza e partive opozitare, koalicionit opozitar, do të ketë një vendimarje tjilë. E gjitha kjo histori, Yli, që ka të bëjmë me rastin Bejleri, është sui generis. Pra, legislativje ka pasur të pa mundur të amendoj që një kandidat do hynte në gardë, do arestoj nga policia, do hynte në burg, dhe nuk e ka shkruar në ligj që edhe ai që hynë në burg ka të drejtë betohet. Dakor? Dhe ka rrjedhur gjithë historia nga mungesa e betimit, deri te shpallja e pavlefshmërisë mandatit. Edhe KQZ-ja vetë nuk e ka të shkruar në ligj që një kandidat i dënuar, por i pa betuar, duhet ta ushtrojë funksionin apo të pezullohet funksioni. Këti i ka dhënë gjykata të drejtën që të ushtrojë mandatin. Mandatin edhe KQZ-ja. Dhe KQZ-ja tash i tha, këtë mandatin që ne ta kemi dhënë, me qënë se kënë nuk është ushtruar, ne ta shpallin pa vlefshëm. Dhe për këtë vendim që ka marrë KQZ-ja, Bejleri ka, dhe në vendim KQZ-s tuhet që, zoti Bejleri, ka të drejt të ankimoj këtë vendimin. Bërna 30 ditës. Ka të drejt të ankimoj, pra se mund të ankimoj të për 5 ditë, për 6 ditë. Po derin 30 ditë. Zoti Bejleri tash i do të ankimoj vendimin. Ti du t'ja po shkohën ati që të ankimoj. Në momentin që KQZ-ja ka marrë vendimin... Ko asesh, se... Skemo 30 ditë për zgjedhjet. Vendimi, dhe më tonë, pavarësisht se Celibashi e shtyu një ditë procesin me qëllim që Zoti Bejleri të vinte dhe të njëjej me vendimin e KQZ-s, vendimi ishe para përgatitur për 4 gusht. Dhe më tonë, shkresat ishin bërë gjitha gati që në 4 gusht do ketë zgjedhje. Dhe ndoj që zinxhirin nga atje të sekretari përgjithshëm i kryeministrisë, nga atje të Zoti Bejleri shpalli zgjedhjet për 4 gusht. Pra duke që ishin një proces i përgatitur dhe për të kryer brenda 4 gushtit, sepse mund të lihet edhe për shtator, pra, domethënë kur kemi pritur një vit
e ca pa kryetar bashkia atje, mund të pritej edhe një muaj dhe të bëheshin zgjedhjet normale në shtator. Ja fati po, ti lia fati Belerit, pastaj tjetër gjë. Po duket që mund të kryejmë punë sa më shpejt dhe mundur. Një lloj pagashu. Skerdian Zulin e kemi në një lidhje, jo. Ta futim pak. Jo, si logjikë, si ajo puna e 17 vendimeve brenda ditës për incineratorin e Elbasanit që kryeministri nuk dinte gjë. U bën të gjitha. Ti tani se tani ti kresa të çdoja të gjitha, jo jo. Feu jo pozitës. Kjo është po. Si logjik. Zoti Zulin mirëmbrëma. Mbrëma. Ju jeni dhe me Partinë Demokratike, por dhe me Belerin, i cili ata bashkë kanë të dy edhe po, unë i veçova për arsyeën e të keni të fortë me të dy. Tani, këto zgjidhje do të mbajnë më 4 gusht, pse nuk i doni? Nuk tham që nuk i duam. Ne e dira më në të mundim në edhe si kur të dielën e pas 4 ditëve të i bënd të zgjidhjet, ne pra do të mundim. E mundim. Dhe nuk është që asasim duam. Po, në rastin tim, për shembull, edhe profesioni të qenit jurist më detyron që të lexoj disa ligje, se në fund ditës për këtë kam studiuar, dhe kemi të detyrueshme të zbatojmë ligjin për pushtetin vendor dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Edhe të kësaj republike pra, kështu. Po flisim për ankimimin e nuk ka kohë për ankimimin e Belerit. Po pra, shikoj çfarë ka ndodhur. Është shkelur ne në 115 të kushtetutës dhe me që e kam këtu do ta citoj që të jam korrekt, ku pika 2 thuhet shprehimisht, organi i shpërndar ose i shkarkuar mund të ankohet në gjykatën kushtetuese brenda 15 ditëve dhe në këtë rast vendimi i Këshillit të Ministrave pezullohet. Dhe së pari, në pikën 1, thuhet organi i zgjedhur drejt për drejtë njësisë qeverisë vendore mund të shpërndahet ose të shkarkohet nga Këshilli i Ministrave. Kush ja jep të drejtën Ilirian Celibashit të shkarkojë kryetarin që unë kam votuar me vot, ku në cilin ligje gjen? Ku e gjen drejtën kryekomisioneri i KQZ-s që verdiktin e popullit, në këtë rast unë jam populli, mund të jam i çmendur, po janë edhe 4000 të tjerë si puna ime, që kanë votuar në këtë rast dhe ne jemi shumicë. Pra, kushtetuta dhe ligji për qeverisën vendore e përcaktojnë ndryshe. Nuk është çështja ylli edhe të përcaktuar në studio, nuk është çështja e zgjedhjeve në pikun e sezonit turistik. Po një bashki me 80% të saj vijë bregdetare dhe ku e gjithë ekonomia e gjithë vitit të atyre banorëve lidhet drejt për drejt me turizmin në shumicën e dërmuthëve të tyre, është e paprecedent ta çosh në një proces elektoral në datën 4 gusht në kulmin e sezonit turistik. A mund të më thotë dikush u informova që keni pas kandidatin e Parti Socialiste në Li, po nuk e kam djekur, a mund më thot dikush ku do t'i gjejnë ambientet, pra gjëja më banale e mundshme, ambientet për të zhvilluar takime. E dini se çdo të thot të zhvillosh takime në temperatura 40 grad në fshatrat e bashkisë si marë në këtë periud, tani ky nguti unë mund të o shpjegoj shumë thjesht, për të dhënë një loj qasje tjetër dhe emisionit. Arqireas Bolanos, kryetari i emëruar nga Edirama në i komanduar në kryet bashkisë Marrës, i cili është njëkohësisht dhe kryetari i Partisë Socialiste. Jemi okay për gjitha këto që thua ti, tani kjo nuk shbehet. Ose do të shbën ligji, gjykata. Jo, tjetër gjë. Të mos na lëmë shumë gjatë këtu dhe mund. Se dhe me të ftuarit e mi në studio, ne e diskutuam dhe pak a shumë ishte njëti mendim. Nëse do vazhdojmë, ti vetëm e rrit pak si masë, por po thuat njëti në gjithë kolegët dhe unë jam okej. Pika tjetër që kam unë, a do të shkoni, a do të keni një kandidat në zgjedhje. Ti je aty dhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike. Në mënyrë absolute. Është folur shumë nëpër media se ti je atje tani për një kandidaturë për atë të Petro Belerit, djalit të Fredi Belerit. Sa e vërtetë është kjo? Janë disa nga emrat që diskutohen në këtë rast. Sigurisht që partitë politike, ne që merrem me politikë dhe që i marrim me fushata, e dim se si përzgjidhen kandidatët. Sigurisht janë disa nga emrat që janë diskutuar brenda koalicionit, brenda Partisë Demokratike apo edhe në rastin fjalë për shkak se partia që kemi në fokus është djali Belerit. Lejoni edhe një herë ta shohim. Po, vazhdo zoti Zuli. Vazhdo. Për shkak se partia propozuese në rastin e Belerit ishte PBDN-ja, edhe në këtë rast mund të funksionojë në këtë formë. Por, cili do që tjetë kandidati, ne do të mbështesim në të njëtë mënyrë dhe ju garantoj që ekipi që do drejtoj fushatën në Partisë Demokratike dhe të koalicionit opozitar në Bashkinë e Marës, jo vetëm do tjetë ekip brillant, jo vetëm për shkak kandidatit apo të kandidatës do të ketë, po edhe ekipi do të mbështes atë, por do tjetë një ekip pa njolla korupcioni, shumë e rëndësishme kjo në betejnë për balet i Ramës, dhe jo vetëm të pa korruptuar, po edhe të pa perceptuar se të korruptuar. Unë do të jem pjesa atij ekipi, nuk më akuzon dot njëri në botë për korrupsion. Kryetari i Partisë Demokratike. Asnjëri, sigurisht se ti s'ke pasur asnjë mundësi të korruptohesh.
Sikundër se unë dhe të gjithë këta që jemi këtu në tavolinë, ja një minutë. Përfshihet Belind Kalliçin që nuk ka pasur pushtet, i shkreti deri tani. Shkreti them në mënyrë metaforike, ha? Belind, në mënyrë metaforike. Asnjëri nga ne nuk ka pasur mundësi të korruptohet dhe nuk e dim këtë gjë për nesër pas nesër. Por pyetja që kam unë këtu, përballë jush Edi Rama ka vënë se ju jeni të gjithë me origjinë shqiptare, ti ishte si greke apo shqiptare? Apo shqiptare. Shqiptare, okay. Ti ke shesin shqiptare. Po ndryshe nga Beleri, për shembull, që vinte nga shqiptar dhe është grek, ja ka të drejtë plot ta bëj këtë punë dhe mirë bëri, punë e ti. Njeriu që socialistët kandidojnë aty është me origjinë greke, është minoritar. Shtetas grek. Është shtetas grek. Me komsi grek. Dhe me komsi greke, tavo. Edhe pse është shtetas shqiptar. Ja të shpjegoj dy gjëra shkurt fare. Fare. Si pari në Partinë Socialiste, do ta them në mënyrë metaforike, unë kam thënë edhe sot në televizionin tuaj, edhe qenin që rri jashtë selisë Partisë Socialiste një marë, po ti bësh një veting të garantoj që del me dosje korupcioni, unë prokurorinë e Vlorës, unë SPAK. Pra, Partia Socialiste e Himarës nuk ka sot që ne po flasim, asnjë zyrtar të çfarë do lloj rangu ai qoftë, i pa përfshirë në korrupsion me pronat ose me tendrat e bashkisë Himar. Sepse për shkak se qeverisë në bashkinë për 13 vjet nuk ngeli i madhe i vogël në atë strukturën e Partisë Socialiste pa u njollosur në korrupsion, ai sa u detyrua Edi Rama se s'kish ku gjente një kandidat tjetër, një kandidat që s'ka hesape me SPAK-un, ta importoi nga zona të tjera. Kaq sa i takon kësaj çësje. Çështja e dytë është që neve Edi Rama na ka bërë një nder për shkak se kandidatin e ka përcaktuar grek. Ka grisur dhe ka hedhur turinjve të gjithë atyre që bashkini marr na e çasën për një vit e kusur si një problem shqiptaro-grek. Nuk është kur bashkia e marr problem shqiptaro-grek. Fakti që Edi Rama e vendosi kandidatin e tij grek tregon me nën kuptim që ai atë bashki e quan bashki minoritare, çfarë nuk është e vërtet në fakt. Ja, sepse ne mund... Rama, për mendimin tim, ka dashur thot në këtë rast, që ju thot grekve, zotit Mitsotakis dhe të tjerve, që ja, unë nuk e kam problem kandidimin e një grekut mirëfilt. Ja ku është, ky është grek, vërtet, në origjin. Ja ku e ka, le ta fitoj. Po unë kam probleme me një njeri që ka pasur probleme 1, 2, 3, 4, 8 që të mos kthehemi aty. Për kandidatin që ju... Ska rëndësi. Që edhe pse tani është një eurodeputet. Është bërë eurodeputet. Nga Ali Gjore. Nga Greqia. Ska rëndësi. Karriera e Pelerit ka përfunduar, kështu që s'mund të diskutojmë më këtë, sepse edhe nga Ali Gjore ka përfunduar. Por s'kan përfunduar problemet e Himarës. Sepse në 80% të vijës saj bregdetare, në vijën e parë, 80% e tyre janë oligarkët pronarë. Është krimi organizuar në dhërmi pronarë. Tani si është e mundur që kryetari bashkisë Himarës është në burg për korrupsion, ndërkohë kryetari komanduar, Arçile Bollano, më del prap hajdut pronash. Po mirë më burg, ky Edi Rama nuk gjen dot dikë tjetër që nuk është hajdut, kaq të vështirë ka të ndahet për hajdut. Bollano i parë ka qenë një nga luftëtarët tuaj më të mëdhenj. Kush? Bollano i parë. Jo, jo, flas për Arçile Bollano, nuk është kryetari. Nuk janë të vetë këta me këtë Arçilen. Janë kushërinj dhe Bollanot, ju i keni patur barabar me Belerin. Pra, në qoftë se ne kemi dy familje që vinë nga origjina, të lutem, nga origjina shqiptare, dhe janë bërë luftëtarë të mëdhenj të helenizmit, kanë qenë Bollanot dhe zoti Beleri, Beleris. Aty një thejë që është fut dorën në prapë të dalin. Zoti Dhuli, ti do t'jesh, unë, jo se do vazhdojmë edhe me 2-3 pika tjera, përfundo, thuaj çfarë do thuash dhe ne ti do jesh në studion tonë i ftuar sa të dëshirosh. Okej, okay, Bollano më parshëm, një herë bëri kryetar bashkie Partia Socialiste, kështu që kur themi se ti fillove fushatën tani dhe mirë bëre se në këtë punë. Po një gjë është e sigurt se kjo është alia e fundit që do them. Në vijën bregdetare të detit jon që administron bashkia Himarës, nga Palasa deri nga Kome, nuk më rezulton grabitës pronash asnjë deputet, ish deputet dhe ish ministër i Partisë Demokratike në qeverisjen e saj. Grabitës pronash, deputet, ish deputet dhe ish ministër i Partisë Demokratike është zero. Këtu për diferenca e lidhë, kjo është të sakrifikuam 4 vjetar. Pa thënë emrin, të them unë një gjë të rëndësishme pa të thënë emrat. Atë ja dëgjoj. Atë zonë e qarkullon një njeri me jatë, që është Kosovar i Fierit. Në fillim e ka patur të rekrutuar Partia Demokratike, e cila i rëmbente gjërat duke përdoru këte si prestanome. Ata mbaroj një sekund.
Partia Demokratike para e përdorte këtë si prestanome për të rëmbyer tokat. Pastaj e përdori partia tjetër, Partia Socialiste. Të mos e vazhdojmë këtë bisedë se dalim si ruar qethur. Më dëgjo mua, unë do të thres në studio dhe po të duash, ne do të vazhdojmë bashkë në studio këtë bisedë. Duke përdorur dhe emra konkret. Duke përdorur, ti je një djalë i ndershëm me të gjitha, fjalët që thua janë të tua dhe të gjitha, mbron institucionin tënd, partinë tënde dhe të gjitha, por nuk është shumë kështu siç mendon ti për këtë vim bregdetare që Partia Demokratike, që thua ti, nuk ka futur. Partia tënde nuk ka futur duart. Aty duart i kanë futur deri në rrezë të dy palët. Po ne unë do të thres këtu dhe ta dëgjojmë. Keni në një apo ta mbyllim këtu? Sepse do kalojmë në temë tjetër. Të falenderoj shumë dhe ti do të jemi bashkë në studio. Faleminderit dhe juve. Faleminderit. Tani, kemi në një për të shtuar të shkurtër, se jam se ti s'fole. Gjithë këse që thamë në tani, kuptojnë vje. S'kuptove. Jo dhe zë mund mos kuptojnë gjëre. Gjerat këtu, sa vinë dhe bëmë në zështira, dhe të pakuptushme. Gjerat janë të qarta. Jo, po jo. Janë të qarta. Qarta, janë të qarta. Kanë caktuar datën 4 gusht për të bërë zgjedhjet, dhe të gjitha shanset janë që Zoti Tavo të zgjidhet kryetari i bashkisë. Do të thonë është gjithë investimi për një viti i qeverisë që Zoti Tavo të zgjidhet kryetari i bashkisë. Opozita është e detyruar që të marrë pjesë në zgjedhje, se s'mund t'i refuzoj dot. E vetmja, historikisht zgjidhjet e pjesme janë zgjidhje që i fiton pushteti, majoranca, historikisht. Nuk ka ndodhur në Shqipëri të paktën, në gjithë historinë e zgjidhjet pjesme që ti marrë opozita. E vetmja mundësi që opozita të ketë një shans për të ofruar apo për të konkuruar në këtë zgjedhje është që një njeri, themi, i familjes Beleri apo i nominuar nga Beleri apo që do artikuloj gjithë tezat që bote Beleri në fushat, a i birin do shta, mundet të rivalizoj në këtë zgjedhje. Kandidatin tjetër. Në fakt, në do të kështë diçka. Opozita këtë radhë, që të mos kërëj një se të mi të qarë me gjitha të që propagandonë pjesën tjetër të vëndit. Duhet i vendosë, është e vërtet fakti që kandidatin në basë marveshës bërë e nëzirë ose e siel për BDN-ja dhe Omonia bashkë, sepse to janë bashkët. Beleri ishte kryetari Omonias, nuk ishte, por opozita nuk duhet mështesë aty, çdo lloj kandidati që mund t'i sili Omonia dhe për BDN-ja, pa vendosë disa kriterë në parë. Në qovë se do të kemi të bëjmë me kandidat që kanë qenë një 2, 3 hera, 4 herë në burg, që kanë qenë të dënuar, në po heqë pjesën për qa kanë qenë të akuzuar, po kanë qenë të dënuar, atërë në falë, po kjo nuk e di kujtë i shërben dhe opozitës vetë nuk i shërben. Pra opozita do tjetë shumë e kujdeshme kur të pranoj kë kandidat do të mështes nga ta që do të sjellë për BDN-ja, sepse Fredi Beleri nuk do ishte shpallur dot në 14 maj, kryetar bashkie, pa votat e Partisë Demokratike dhe Partisë Lirisë. Dhe ky është fakt. Fredi Beleri nuk fiton dhe do t'i vetëm. Jo dhullit thot, po dal perndia atje, nuk fiton dhe do t'i vetëm. Është bë, u bë kryetar bashkie me votat e Partisë Demokratike. Opozita nuk e fshekë. Pikërisht. Por në rasin konkret, nëse opozita nuk vendos disa kritere, dhe do pranoj pasaj të fusi kokën si struci, që zinte qartë soshe kur ne i nxirim vendimet dhe dënimet e Belerit, i burgosur, i dënuar në Shqipëri me vendim forum sper, i arrestuar, i burgosur në Greqi, për armbajtë atje, pra në qovë se ti kërkon dhe lufton gjatë gjithë kohës me një pushtet që përdor njerëz që vinë nga bota e krimit, me kartel penale problematike, të dënuar, me ndryshim emrash, mbi emrash, Beleri kishte të gjitha këto që opozita ja kërkon me shumë të drejtë Edi Ramës, dhe që majoranca sot me ka bërë. Atëherë në qovë se ti kërkon të ishi vlesushëm të qytetarët, duhet që këto kritere t'i kesh për të gjithë, ky do t'jetë standard për çdo kandidat që opozita do ta mështesi. Në qovë se do t'lejoj pasaj, do t'miratoj çdo kandidat që dules mund t'i vide nga Greqia si propozim, në fushatën e Partisë Demokracia e Re në zgjedhjet e fundit në Greqi, Petro Beleri, i biri i Fredi Belerit, ka udhëhequr fushatën në emër të babait të tij. Në qovë se ne do t'cilim të njëtin grup, të njëtin shtab që ka bërë fushatën në territorin e Greqisë, për zgjidhjen në Parlamentin Evropian,
të nënqeshorit dhe ju do ta shikoni, po doli ky kandidat, do t'i keni të gjithë këtu. Çka ka ekstremi djathtë në Greqi, do t'i keni të gjithë në Himar. Nëse kjo opozitë e mbështet, atëherë për mua problemi më i madh do të nuk do të ishte më majoranca, por problemi më i madh do të jetë sërish opozita që po i jep majorancës një argument shumë të fortë në dorë. Shikoni si përfundoi Edi Rama. Një zonë që këmbgul gjithkohës që s'është minoritare, shkon e merr një minoritar të cilit e ka patur dhe kundështar në zgjedhjet e fundit dhe e kandidon atje vetëm e vetëm që të mbylli nga krau tjetër gojën Greqisë. Tani edhe këtu duhet ta mbyll. Për mua është shumë e rëndësishme çfarë vendimi do të marrë opozita shqiptare. Nuk mund kemi dy standarde. Një standard ndryshe për pjesën tjetër të vendit dhe territorit dhe një standard tjetër për zonën e Himarës. Kalojmë në një moment tjetër që unë mendoj është i rëndësishëm. Pak dhe e kemi ne Strishëm dhe Erion Velijaj. Ditën e sotme, Altin Dumani ishte në një konferencë shtypi për një pjesë gazetarësh. Në kundër të tjera mësohet Belind, dhe unë të kam thirrur qëllimisht për këtë problem që ai ka thënë se pret që ju, që Zoti Kulliçi thotë, të paraqes prova dhe kallëzime në prokurori për 5 ditë. Çfarë ka ndërzuar deri tani për çështjen 5 ditë? Dhe a kemi afera të reja po nga kjo çështje? Se ti në fakt ju sqaroj unë në detaje për këtë deklaratë. Çon atje për gjëra dhe por ai thotë Kulliçi ti sjell aty. Çfarë ka ndodhur? Pa se mos më kërkojnë të filloj punë. Ka shumë volum jo, materiale. Ti ke vajtur atje. Ti edhe një pak pse ti japin edhe një pak po të dhanë të takon se ti ke vajtur gjithmonë aty. Po tash që të sqarojmë edhe opinionin publik. Bëhet fjalë në lidhje me një denoncim që un kam kryer ditën e premte. Pra pyetja ka qenë në raport me një denoncim të fundit që unë kam kryer ditën e premte. Nga ku kam deklaruar publikisht në një media tjetër që nga në bazë të dhënave që unë kam, nga burgu i Fierit, ku sot janë në qeli tre drejtorët e PSD-s për momentin, Tusha, Qato dhe Molla, kam informacione të sigurta dhe i kam bërë apel SPAK-ut në këtë rast që të hetoj një fenomen i cili ka të bëjë me faktin që këta tre drejtorët që janë në burgun e Fierit, që janë pronarët edhe faktik të PSD-s, janë duke bërë emrime nga burgu i Fierit dhe po plotësojnë praktika shkresore të vjetra dhe të mbartura në vite, sepse më përpara nuk kanë vrarë mendjen për të plotësuar dokumentat në rregull, për të bërë praktikat në rregull, por duke qenë se prej pak muajsh në institucionet bashkisë Tiranë ka vajtur për kontroll dhe kontrolli i lartë i shtetit, jam informuar në rrugë të ndryshme për këtë fenomen që duke qenë se janë konstatuar shkelje të shumta me praktikat kaluara, po i qohen dosjet në burg drejtorve për të firmosur këto praktika në mënyrë që mos gjehen me shkelje tjera. Unë këtë qëllimisht e kam bërë publik si denoncim në mënyrë që të tërheq dhe vëmendjen e SPAK-ut që disponon burime njerëzore dhe mënyra nga më të ndryshme të interceptimit që mundet edhe t'i vë në nënsurvejim këta drejtorë që janë sot në qeli, por që janë atua se janë në zyrat e tyre në Bashkinë e Tiranës duke vepruar normalisht, dhe që të ndalet ky fenomen. Ndërko, në raport me 5D-n dhe deklaratën sot Zotit Dumani, për 5D-n, unë kam depozituar vitin e kaluar, pasi kam bërë publike në muajin prill fenomenin e 5D-s, kam depozituar një kallëzim të detajuar, ku në djenin time, edhe nga hetimet paraprake dhe dokumentet që janë bërë zyrtare deri më tani në media për këtë dosje, gjithçka që është kryer deri tani nga prokurori i çështjes ka të bëjë me pikërisht procedurat që unë kam denoncuar, të 45 procedurat, detajet që i kam dhënë prokurorisë speciale dhe informacionin që unë kam depozituar në SPAK, pra nuk është se janë zgjeruar. E vetmja gjë që kam parë në media është që kanë mundur të sekuestrojnë disa telefona ku rezultojnë punonjës të 5D-s, Jona Bejko në këtë rast, që komunikon me një kolege tjetër dhe thotë aksioner në hotelin 50 milion euro në Durrës është Lali Eri. Dhe për këtë çështje, sot që ne flasim, SPAK-u nuk ka lëvizur ende gishtin. Pra, nga njëra anë del Jona Bejko, punonjësja e 5D-s, e kanë nxjerrë vetë SPAK-u në përgjime, që thotë aksioner në hotelin 50 milion euro në Durrës është Lali Eri. Nga ana tjetër keni Arben Ametajin që thotë ish numri 2 i qeverisë, që pronar faktik ke incineratorit Tiranës është Erion Velijaj. Nga ana tjetër keni SPAK-un që flet gjumë mbi të dyja këto fakte dhe thënie shumë të rëndësishme. Por Zoti Dumani, unë nuk e di se çfarë kërkon më për 5D-n dhe për incineratorin, pa diskutim çdo dokument që unë disponoj
do ta depozitojnë SPAK si që kam depozituar, deri sot që flasim, kam depozituar mbi 1800 faqe, prova, fakte, dokumenta, transakcione bankare në lidhje me çështjen e incineratorit të Tiranës dhe të paktën një 160 faqe në lidhje me 5D-n. I kam çuar disa herë shkres edhe në cilësinë e kallëzuesit, zotit Dumani, për sekuestrimin e aseteve të kompanisë 5D. Sot që ne flasim, ka kaluar 3 muaj nga kjo çështje dhe ende nuk ka një sekuestrim të aseteve të kompanisë. Nestor Muhamedari, administratori i kësaj kompanie, se nuk ka nevojë zoti Dumanit ja çojë me shkres, se i ka aty dokumentat edhe i ka para zyrës, para tavolinës, vijon të jetë në gjendje të lirë dhe të shesë pronat, apartamentet dhe asetet e kësaj kompanie, në mënyrë që pas pak javësh të mos ketë më asnjë lek në kontot bankare të 5D-s, dhe nëse vendosin ta sekuestrojnë të bëjnë të njëjtën gjë siç bën me incineratorin, që vajtën dhe than ka 10.000 euro në llogari bankare. Ndërkohë kanë avulluar 132 milion euro. E njëjta skem po ndiqet nga SPAK-u dhe në rastin e 5D-s. Nuk ka nevojë zoti Dumani ti tregoj unë që duhet sekuestrohet kompania 5D sepse të njëjtën gjë bëri me rastin e kompanisë DAM me drejtorin e ARSH-s, ku brenda 24 orësh ju sekuestrua kompania, ju sekuestruan asetet dhe është në gjykim. Të njëjtin standard duhet përdori dhe në rastin e 5D-s. Por në rastin e 5D-s, me sa duket, SPAK dhe Erjon Veliaj, si koleg që janë, se kjo është deklarata e Erjon Veliajt, janë në një koordinim perfekt, sepse është absurde, alogjike, për te çdo logjike thjesht që SPAK-u, sot që ne komunikojmë bashk, të kenë kaluar 3 muaj e gjysëm po thuaj, dhe të mos këtë lëvizur gishtin në raport me parat e 5D-s. Ku janë lekët, është rëndësishme në funditës të kuptojmë parat, lekët. Dhe unë jam i bindur që këta drejtorë, nëse kjo skemë vazhdo në këtë mënyrë, janë quar aty me porosit e Rion Veliajt, leta bëjnë një vit apo dy vit e burg, sepse këta nuk kanë ndërmënd të zbatojnë asë rekomandimin e apelit të GKO-s, se ka një zhvillim shumë interesant të javë, janë dy vendime të gjykatës apelit të GKO-s që thonë duhet trajtuar 5D-ja si grupi strukturuar kriminal dhe ky është një grup i cili i përmbush të gjitha kriteret për të qenë një grup i strukturuar kriminal, përbëhet minimumi nga 3 vet, është i shtrirë në arkun kohor të 7 viteve dhe e gjithë veprimtaria e tyre është e lidhur ngushësisht dhe me paramendim përmes mes njëri tjetrit dhe gjykata e apelit po e GKO-s ditën e premte ka dhënë një vendim për rikthimin në burg të zotit Simixhiu dhe ngritjen dhe ka sugjeruar ngritjen e akuzës së grupit të strukturuar kriminal. Pra gjykata thotë këta duhet të ndiqen në formën e grupit strukturuar kriminal. SPAK-u thotë jo. Qartë. Rrezik një informacion që më ka ardhur ditën e sotme nga një prej gazetarëve pjesëmarrës në takim, me shaka po më thonte Belin mos të ndjekin ty si grupi strukturuar kriminal bashkë me grupin e ekspertëve në PD, meqë ke bërë kaq denoncime. Se i ke prish të rezin. Atëre, në fakt, më më dërgojnë të kush një nuk e dija dhe dërgova si jamin, që e rrimë velia të është një vend që sa po kam firmosur sot të 20.000 kontrata, se nuk duke mirë dhe i. E keni bërë publika të është? Jo, nuk e kemi bërë se ndodhë një lapsus është a i, se 20.000 kontrata, 20.000 vjetë po tjetosh, nuk i është të dhëtë. Nuk i bëndot. Ka qëtuar dektaratës e ka thënë 20.000 kontrata në një ditë, e kupton? A i gjithë bota që kërë mblidhet, nuk i bëndot 20.000 kontrata. Sidomos në verë, nuk në pjesën ku është verë, tani nuk bëhen fare. Atere, se jamin, e kemi diskutuar vazhdimisht problem përveç problemit parave, ku janë parate 5D-s, sot Këlliqi, por ndërko, a nuk ju duket se ka një përpjekje për të armistuar e Rion Velije? Që të më thënë të armistosh e Rion Velije? Në mënyrë metaforike, po themë... Kjeri dënuar ta shpëtosh? Jo, do më thënë nga... Të mos meresh me te, të mos meresh. Pse mendojmë në aji, apo bëhet e tim i pasurisë zotit Veliaj? A është në tim për pasurisë zotit Veliaj dhe familje ti? Jo. Jo, është në tim? është në tim? Pse është të deklaruar? Jo, pa nda ishtë quar bangave shkresa ju, dhe kime bëjmë i zona? Pra, zotit Veliaj dhe familje ati është në jetim... Një stafëm të tif. Jetimi pasuror bëhet sepse ka një jetim për të. Ka një jetim për të? Rezultatet e këtë jetimi pasuror në nuk i dim. Pra, në qofse ne marim faktin që nuk ka pasu veprimet të tjera, si heshtja për nëmristim, okej, po ne nuk dim në i fakt. Dim që përdesa ti bëhet jetim pasuror, pra të ka një jetim, se jetimi pasuror bëhet kur ka një dyshim tjetër për diçka tjera. Ja, për shumë se Këlliqi thot që mund të ishin
sekuestruar. Tani kjo është çështje tjetër. Jo zoti se jam në vetëm kaq. Si mundet që prokurori që është SPSD të administrojë në dosje për shkakun një përgjim ku një punonjëse e PSD-s thotë pronar aksioner i hotelit në Durrës është Lali Eri dhe kjo punonjëse të mos merret në pyetje. Dhe kjo është e reflektuar në vendimin e gjykatës apelit që e udhëzon prokurorinë e posaçme i thotë të merret në pyetje shtetasia Jona Bejko sepse ka deklaruar që aksioner është Erjon Veliaj. Pse duhet ja thotë gjykata SPAK-ut këtë gjë? Dakor, tani pra kjo të lënë shihen që Erjon Veliaj përshtypin që Erjon Veliaj po amnistohet nga SPAK-u. Ndoshta po, ndoshta jo, se ndoshta është marrë në pyetje, u ditem një gjë. Fakti jo, që nuk është marrë, fakti që e thotë gjykata është fakt. Po mirë, tek tani çfarë themun? Unë po them diçka tjetër. Fakti që nuk është sekuestruar PSD-ja është një fakt i rëndë, sepse ajo është një kompani e cila duhet të sekuestruar se po zhvillon aktivitet. Dhe një kompani që zhvillon aktivitet mund të tjetërsoj pasuritë, mund të ndodhë gjëra. Pra kjo më bën përshtypje që është diçka që do të kishte ndodhur. Dhe kemi qenë bashkë në studio, ka marrë dhe pagesa gjatë tyre 3 muajve PSD-ja. Fakti që këta nuk e kanë hetuar këtë si grup kriminal që në fillim ne kemi thënë këtu që ky është grupi fakti edhe kjo më bën botrisht. Pra për këto dy fakte mund të them që po, në gjykimin tim PSD-ja duhet të ishte sekuestruar, absolutisht. Gjithasë edhe kësaj kompanie, në gjykimin tim duhet që këta të ishin hetuar si grup i strukturuar apo grup kriminal apo bashkëpunim çdo qoftë që në fillim fare. Po për tek kësaj unë nuk mund të komentoj fakte që nuk i di. Unë nuk e di a është marr apo s'është marr Jona, nuk e di a ka mbaruar s'ka mbaruar hetimi, nuk e di apo hetohet zoti Veliaj. Nuk i di pra, janë fakte që... Pra, në rastin e punonjësës, ta ka thënë gjykata, që nuk është marrë në pyetje dhe ja kërkon SPAK-u ta marrë në pyetje. Ja kërkon gjykata SPAK-u. Në vendim, madje i thot duhet ngrini dhe akuzën e grupit strukturuar kriminal, se përmbush të gjitha kushtet. Pra, du me thënë, këto janë flagrante fare. Më flagrante se këto nuk mundet... Në mënyrë të panatyrshme, gjykata semin në mënyrë të panatyrshme, ka thënë SPAK-u që duhet pyetur filanja për këtë zonjën dhe duhet shpallur grup kriminal Tani, hetohet sekuestruar. Për këtë jam dakord. Për këtë jam dakord. Një gjë është e vërtetë që Zoti mua më bën përshtypje, më shumë përshtypje nga gjitha më fakti që Zoti Dumani thotë më sillni juve mua prova, ndërkohë që ai është personi që duhet të jem proaktiv dhe grumbullon prona, dhe më duket qesharake nëse e ka thënë tekstualisht kështu që tekstualisht e ka thënë prova sepse ne nuk çojmë prova, nuk kemi ne hetusit. E ka thënë kështu. Me fjalë provat, prandaj është provoria dhe pa ka thënë çdo dokument apo provë që po tani që kjo çështje është ajo që është, dhe që ai duhet gjej çdo provë dhe të hetoj për te dhe çfarë mund të bëjmë ne, kjo është e padiskutueshme. Domethënë për një çështje kaq të rëndësishme, për cilën SPAK-u po heton, të kërkoj prova nga më duket qesharake. Jo se i bie pastaj që fajin e ka opozita prapë. Që domethënë se kjo logjikë. Atëherë që ta them këtë gjë, unë mendoj që kjo është një çështje shumë serioze dhe SPAK-u nuk i bën dot bisht. Me fjalë, nëse SPAK-u do bëj, shikoj. Çfarë do të themi ne këtu ka një gjë. SPAK-u nuk mund ta mbylli incineratorin e Tiranës me një drejtor. Me Taulan Tusha. Reforma në drejtësi merr fund. Në qoftë se Erjon Veliaj nuk do hetohet për incineratorin, reformë edhe sikur mos dënohet, po të hetohet, reforma në drejtësi ka marr fund. Se nëse ju më thoni mua që një drejtor i Bashkisë Tiranë paska lejuar 140 milionë euro të mos vjedh asnjë tull dhe është i pafajshëm Veliaj, nuk po them si korruptuar, po të paktën për shpërdorim detyrë ose për neglizhencë, unë nuk e besoj. Pra SPAK-u duhet kuptoj një gjë dhe ky është presioni ndaj SPAK-ut. Nuk mundet dot ka përgjegjësi publike për paratë që kanë humbur qytetarëve shqiptar, ka përgjegjësi publike për taksat tona, ka përgjegjësi publike do ta thot ne. Vërtet SPAK-u mendon që një drejtor drejtorie në Bashkinë e Tiranës që ka personi që paska bërë incineratorin 140 milionë euro të Tiranës dhe nuk është vënë asnjë tull mbasi janë paguar 40 milionë euro dhe SPAK-u ka këtë përgjegjësi publike. Kësaj nuk i ikën SPAK-u. Çfarë do të themi ne këtu? Çfarë do të Domethënë SPAK-u duhet të ketë një qendrim. Jo, jam dakord me ju, zoti Saminin, duhet të ketë një qendrim. Ore, ose po gënjejmë ne për këto që po themi, ose aty ka një vjedhje flagrante ditën për diell. Po pra, po them që SPAK-u na sqaroi. Po pra, po SPAK-u nuk sqaron ty, SPAK-u duhet të mbetojë. Opinionin publik, qytetarët. Që unë nuk jam dakord që SPAK-u duhet të fillojë të japë llogari për një publik. SPAK-u duhet të hetojë dhe ta thotë ne. Ka. Kush janë fajtorët e çartorit Tiranës, sepse është një gjë skandaloze dhe po ta them, SPAK-u sa çdo që themi ne nuk ka ku të vej. Nuk mundet SPAK-u ta mbylli çartorin e Tiranës me një drejtor bashkie dhe me ca punojsa të vegjël. Është e pamundur më, sepse SPAK-u merr fund si SPAK. Reforma në drejtësi merr fund. Po pesë kanë vallë mos e bën me drejtor. Tani PSD-ja është skandaloze që ai nuk është sekuestruar. Është skandaloze që nuk është hetuar pasuria këtyre njerëzve dhe ajo po hetohet, po është skandaloze që nuk del. Sa para janë vjedhur nga ta njerëz, ku kanë vajtur dhe mbi të gjitha që duhet dali, me çfarë do ndërtohet ai hotel? 50 milionë euro vetëm pra, vetëm një hotel që kanë. Po janë çështje që patjetër më duhet për presion. Po unë po them vetëm një gjë. E mira është që SPAK-u ti bëhet presion që ti bëj këto gjëra. Sepse opozita ka një problem.
Në qoftë se ti, po ta them sigurisht, në qoftë se opozita e shan dumanin nga mëngjes deri në darkë, dhe kupton, dhe dumani kupton që është në presion të jashtëzakonshëm, që politikisht nga opozita është i mbaruar, çfarë do bëj dumani? Do vetë ata rregullojnë me me qeverinë. Thot këta janë armiq, këta do vrasin, këta do po flas politikisht, po flas metaforikisht. Ore, ju keni për detyrë ta mbështesni Spakun. Kurse ju thoni, dumani është kriminal, dumani është i Ramës, dhe pastaj thon, prit. Pastaj thoni këtë gjë që ky është kriminal i Ramës, e thoni, po ky pse se ton? Atëre, zoti Samini, me drejt, në studio nuk e çoni dumanin dhe Spakun, po e çoni edhe për ajsa në duart tona ke Edi Rama, ke Rukia. Po një sekond. Mshoni qendrimin ndaj Spakut. Jo, dakor. Sepse nëse bëni ndaj Spakut një presion dhe flisin në mënyrë qytetare ndaj Spakut, dhe vini Spakun para policisë. Pra kjo po them unë. Ti thoni Spakut, nuk mundet Spaku që ta mbyllin senatorët e Tiranës me drejtorët e teorie, është e kuptueshëm për çdo shqiptar. Po pikërisht kjo. Kurse ju thoni dumani damuri, ju keni humbur, po humni u betejën me opinionin publik. Ne kemi qenë bashkë në këtë studio me 10 herë. Nuk keni dëgjuar kurrë nga unë. Po nuk po them ty, po them opozita. Po mi pra, po ka opozita, ka opinione dhe mendime të ndryshme. Jo, nuk e vetëm. Ju thoni patjetër, ju thoni pse nuk e ndihmoni. Po e kemi ndihmuar ne. Po e kemi ndihmuar ne. Ose kanë ndihmuar njëri. Do ndjosh një sekond. Nuk po them këtë gjë që po thon. Unë di çati bëj më shumë Spakut. Jo, ja po ta them unë, po them diçka tjetër. Opozita është forcë në vend. Pavarësisht se ju nuk e di se ndini, po është forcë. Opozita ka dhe deputet. Prit. Ka dhe deputet. Është forcë, janë pushtet më vetë opozita. Nuk ka pushtetin ekzekutiv, po është pushtet. Dhe mënyra se si ky pushtet duhet sillet, duhet të jetë një mënyrë shumë herë më serioze, shumë herë më argumentuese, shumë herë më shpjeguese për qytetarët. Dhe qëndrimi i opozitës ndaj Spakut duhet të ndryshojë rrënjësisht. Spaku duhet të kërkohet llogari dhe Spaku duhet të bëhet presion dhe Spaku duhet nxitur, por Spaku nuk mund të shahet në mënyrë rrugaçërore. Kryetari Spakut të tallësh emrin ti ta shash siç e bëni juve, sepse kjo nuk është politikë. E di çfarë është? Ju mendoni se po të shani dhe nxirrni dufin ju rregulluat reformën drejtësi. Po të shani dumanin, ju mendoni se dumanit nesër do thotë, po më shan opozita dhe unë do bëm serioz. Ktu ka një problem. Kallëzuesi PSD-s jam unë. Nuk e dëgjuar asnjëherë nga goja ime. Po se kemi dëgjuar. As edhe një, as etiketim, as sulm asgjë. Po ama kur nuk bëhet, jo, po matoj ku e ke dëgjuar ta them dhe unë. Nuk po them për ty pra. Zero. Tani në raport me Zotin Berisha. Ja mini tha, është gabim kjo, po është dhe kjo tha. Ende në arrest shtëpie, pa prova, pa fakte, pa akuza, nëse ju pretendoni që. Më le të thotë emrin atje, ka të ai të rinë në heshtje dhe të rinë në arrest shtëpie, pa prova, pa fakte dhe mos sot gjë. Po them dy fare. Po them edhe një herë. Un po flas si Belind, jemi bashkë në studio. Un nuk di çfarë mund të bëj më shumë unë, ta asistoj Spakun, ta ndimoj, ti që e prova, ti bëj dhe punën gati, ti vinë ndim. Po them diçka tjetër. Problemi i Spakut është problem shumë serioz për gjithë shoqërinë shqiptare. Për gjithë ne, më patjetër. Dhe përballë Spakut dhe opozita ka përgjegjësinë e saj, do ta marrë këtë përgjegjësi seriozisht. Opozita nuk ja hedh dot duke shar Spakun. Sepse opozita ka votuar për reformën drejtësi, opozita ka krijuar Spakun dhe kur ket një qasje, prit, shumë më serioze. Nda Spaku, ta kritikojnë në mënyrë 100 herë më serioze. Dakor. Më seriozisht, godet më shumë kur je serioz, godet më shumë kur flet me fakte, godet më shumë kur flet me qytetari, se sa kur shan. Ne okay. Po them, jam dakord me këtë që thoni ju, kam dalë me letra, dhe kam bërë të gjitha këto që thoni. Jam i nuk kam kërkuar akuzë për ty tani. E kuptoj, jo, jo. Po ti më bëv avokatin e? Po jo më unë. I ndrojnë emrin e Dumanit. Ja ku do ta them. Pse do fitoj duke ndruar emrin e Dumanit? Ja ku do ta them. Unë emër të opozitës dvi këtu më emër të PD-s dvi. Edhe un PD jam. Po sigurisht. Po ja ku do ta them unë. Nëse Spaku nuk heton zotin Veliaj minimalisht për iniciatorët e Tiranës, Spaku duhet bie, do dalun do them, ka bërë Spaku do të tani. Se nuk ka mbyllë Spaku do. Nuk duhet mbyllë Spaku. Nëse nuk jeton këtë. Edhe Spaku. Ta lëm këtë autori, të lëm Orxhën të thotë dy fjalë. Mund ta thotë Orxha, mund na ndihmoj se ka edhe kontakte më shumë edhe se ne. Në momentin që dolin media madje dhe media proqeveritare, lajmi që u lëshuan 19 fletarese masa, jo fletarese, po masa. Mbyllë ajo. Për Erion Veliajin e të gjithë. Dhe ky lajm zhduket ditën e nesërme, dhe mohohet edhe nga Spaku që ka patur një aksion. Çfarë duhet bëj opozita në këtë moment? Mos thotë që këtu ka ndikuar kryeministri, që ka patur presion, që u mbyll kjo çështje. Çfarë themi ti, ta lavdërojmë Spakun, themi bravo. Dakor. Që i tërhoqi masat. Dakor. Oxha, shikoj. Unë këtu bashkohem me atë që thotë Sejamini. Opozita, pjesë ndërmuese përfshirë dhe këto akuzat që ka bërë dhe kallëzimet që ka bërë Belindi, sot kanë marrë vlerë, sepse Spaku mbi ato akuza, ta, ka ngritur
Akuza konkrete, penale, ka njerëz arrestuar. Sot, suksesi opozitës është që ato që ka thënë opozita, ato që ka denoncuar opozita, spaku i ka materializuar në prova, i ka materializuar në çështje konkrete. A ka shkuar tek Rama që duan këta? Nuk ka shkuar. Por, a e ka bërë sot, a e ka tronditur sot, pritam barot. A e ka tronditur majorancën? Po, a ka vajtur tek Veliaj? A ka vajtur tek Veliaj, ne kemi parë kërkesat. Pra, spaku kërkonte të dinte dhe kush kishte dalë garant për kredit që mund të kishte marrë familjarët e Erjon Velis. Pse e kërkonte spaku këtë gjë? Me dhe udhëtimet jashtë. Në rregull? Pra, po kërkonte garanti. Kush ka dalë garant? Kush është kolaterali atje? Nga vjen ai kolateral? Dhe ky është një detaj shumë i imtësishëm që e kërkonte, duke kërkon kot spaku. Prandaj në këtë moment spaku ndodhet në këtë situatë. Patjetër që opozita dhe media dhe opinioni publik duhet të ushtrojë presion spakut, duhet të ushtrojë presion që spaku të ketë dëmbështetje të vazhdojë hetimin, sepse problemi i madh nuk është opozita, është majoranca. Dhe hetimi, korrupsionin nuk e bën opozita, bën majoranca. Yes. Kjo nuk ka diskutim, por qasja dhe këtu bashkohemi se Aminin, qasja që ka opozita ndaj spakut, duke jo duke kritikuar, por duke e sharë me libër shtëpie, mëngjes drekdar, duke marrë me gra me fëmijët me emrin mbi emrin, certifikatën ku diun, kjo nuk e ndihmon atë që ne kërkojmë. Kjo bën të kundërt. Shikoj çka ka ndodhur. Kryetari i spakut, zoti Dumani, në fillim kur mori mandatin, premtoj që do kishte takime periodike të përheshme me median. Fillimisht u tha që do ishin një muaj, pasaj kaluan 2 muaj, ky është mbas 6 muajsh. Sepse sa herë që ai dilte, për shkak edhe të mungesës përvojës dhe eksperiencës që ai kishte në komunikimi me median, për shembull një nga takimet gazetarët i mbajtën celular të ndezur. Ai nuk e dinte dhe biseda që ai mendonte që po bëj në ambient të mbyllur, konfidenciale, doli jashtë e para. Kjo e trëmbi, sigurisht e trëmbi atë. Dhe kaloi në nivel tjetër. Herën e dytë ai përdori disa batuta, të cilat ne i diskutuam mbrapa për emisione. Këtë radhë reagimi i tij, domethënë mua më duk që ky takim ka qenë thjesht për të kaluar radhën, sepse është hera e parë që ai nuk thot asnjë gjë. Ai vjet aty, është pyetur për disa çështje, ne po duam dhe i kalojmë, por nuk ka thënë asnjë gjë konkrete që ne nuk e dinim. Gjithë ai ka thënë, kjo është në hetim, da, kjo është në procedim, kjo çështje po bëhet kështu. Pra, këtë radhë, ai që e ka orientuar, i ka thënë që çdo deklaratë që do të përdorësh, do të ndikoj në zhvillime politike, sepse po përdoret politikisht. Tani vim te pjesa tjetër. Te 5D-ja që tha Belindi. Ajo, e ke parasysh rrugat që nxirin gjithmonë aty në studio. Po, që nga hera e fundit ylli, çka kanë thënë? Nuk ka këmb robje ti, s'ka, ka as nuk janë bërë shëmbje. Dhe rruga pa fare. Fare, iku, iku. Ja ta mbaroje. Pra, aty edhe shëmbjet ti 1 2 3 nuk janë shëmbë, unë nuk e di kur do të mbarojnë ata, por aty ka ardhur për herë të fundit Erjon Veliaj, një ditë që u rrethua lagja, erdhi garda, sa e tërëron dhe garda, sepse garda është detyruar të ruaj se ku i ka ardhur informacioni që mund të rrezikohet edhe jeta e kryetarit. Bashkisë dhe garda i ka vënë një eskort të posaçme nga mbrapa. Pra, që nga ai moment, po, që nga ai moment, unë nuk kam parë më aty asnjë lopatë lviz. Dhe ndërkohë shoh objekte që janë shëmbur. Atëherë si do punohet aty kur ti s'ke shëmbur akoma objektet të cilët të pengojnë rrugën? Pra, te kjo pjesë ne duhet të jemi të qartë. E shoh që ka një padurim për të shkuar tek Erjon Veliaj. Spaku po ndjek një taktik tjetër. Ne duam që ta nxisim që spaku t'i kthej në prova kallëzimet, dhe indicit që japim ne, sepse ata i kthejnë prova. Sigurisht deri tani gjurmët që kanë lënë ata që kanë punuar me bashkin janë shumë të mëdha. Ajo që tha se Amini është një gjë shumë e dukshme. Në qoftë se ne për Firin dhe për Elbasanin çuam një ministër, një deputet të majorancës, që atje kemi një karabina, e kemi një objekt, në Tiranë s'kemi objekt fare, s'ka fare. Pash prioritet nga ajri, nga toka, shko nga dush, nuk ka aty, s'ekziston. Pra, nuk mundet që një gjë të tillë ta ketë bërë. Ka bërë talon tusha. Po pikërisht, më ta ketë bërë një zyrtar i këtij niveli. Afër mend. Dinamik si Migjiu që e rikthyen në burg. Afër mend që kjo është një gjë e madhe. Migjiu. Po, si Migjiu që thon që kanë dy në burg, ai ka dalë në pension. Ai ka dalë në pension. Në pension. Po sa i pensionistët e mban burgun. Që kanë dy drejtorë në burg. Si Migjiu shkreti që edhe në pension. Për statistikë. E mban burgun, si Migjiu. Çka mbylli ti tek? Vetëm një detaj edhe un për se më bëri pyetje në fund Belindi. Ditën që u shpërnda ky lajmi në media,
Gjëja që më tërhoqi shumë vëmendjen ishin disa media që ne dimë që janë shumë afër majorancës, dhe shumë afër bashkisë në mënyrë të veçantë. Dhe më bëri përshtypje që ato kujdesen që ta jepni vëmendje këtij lajmi. Ndërkohë, SPAK-u nesër bëri reagim. SPAK-u nuk ishte detyrim bënë reagim nëse nuk ka bërë veprime zyrtare. Pra SPAK-u s'ki pse jepte një reagim për lajmet që ka publikuar media, kur SPAK-u s'ka bërë veprim. Por nga ana tjetër dhe këtu i përgjigjem Belindit. Ne kemi parë në të kaluarën, pra të kaluarën e afërt, për sa kohë SPAK-u vepron, ka patur raste kur masa sigurie, të cilat janë kërkuar nga SPAK-u, kanë shkuar në gjykatë dhe aty kanë qëndruar për një afat jo të shkurtër. Ka patur disa raste që ato dhe janë kthyer. Për shembull, u mbaj mend për inceneratorin e Fierit, dy herë ka shkuar kërkesa për kryetarin e bashkisë atje dhe të dyja herët nuk e firmoste gjykata. Unë nuk e di nëse këtë radhë ka ndodhur këtë gjë, pra se mund të ketë ndodhur që SPAK-u e ka çuar. Po propozendë dhe gjykata nuk i ka miratuar. Ose SPAK-u e ka çuar dhe gjykata ka kërkuar kohë duke kërkuar dokumentacion më të plot që të finalizojë atë mas sigurie. Kjo është një gjë që ka ngelur në dyert e tyre. Sigurisht që opinioni publik në lidhje me këtë çështje është shumë sensibël dhe është shumë interesuar. SPAK-u ka ndjekur këtë rrugë, thashë, vetëm gjë që mua nuk më shkoi aty, ishte fakti që çlidhje kishte SPAK-u që ju përgjigj disa lajme dolën ditë më parë. A keni ne e dim që BKH-ja ka shkuar në banesën e Filanit Fistekut, ta e dim, sepse ka vepruar BKK një plan masash. Ne e dim që BKH-ja ka hyrë te banesa e Filan zyrtari apo e Filan personi të akuzuar në lidhje ose të dyshuar në lidhje me çështjet e ceratorëve. Por nga momenti që bëhet kontrolli deri te finalizimi, ajo do i farkohet. Shikoni, për çështjen e Ilir Beqajt, kontrollet janë bërë në vjetor. Veprimi u bën në fillim korrikut. Pra u deshën 6 muaj nga momenti kur BKH-ja sekuestroi pajisjet, telefonat, makinat, llogaritë bankare, çfarë gjeti atje? Madje edhe çau ka gjetur për xhepa ajo ka marrë, edhe portofolin çka ka pas, tani, e ka sekuestruar BKH-ja dhe ka marrë. Kështu që në këtë prizëm u them që në rastin konkret Belin mund të ketë ndodhur edhe kjo gjë, që SPAK-u e ka çuar dhe prandaj ka dalë lajmi që SPAK-u mund ta ketë çuar. Dhe gjykata nuk e ka bërë. Dhe gjykata ose ka gjykata e ka mbajtur si material. Tani aty ka ngelur, nuk e pretendojmë që SPAK-u po bën një punë për çështjen e hetimit pasuror, që po kërkon kontratat e tjera kur vetë kontrata krediska dhe garantuesin dhe kolateralin brenda dhe kanë kontratën dhe mbarojnë punë. Kjo është i japim kredit, kredit për një gjë që është Belin një sekond vetëm. Është formale. Një sekond. Është formale. Po themi i kanë gati atë shofin. Këtë lojën e lulit me SPAK-un që dashuron vetëm SPAK-un. Ma më jesë dhe në darkë se s'ka që të bëjtë tjetë. Unë kam dalë... Por ne po themi një tjetër që ju da një edhe të mund të thoni në një gjithë. Zotë i Rakipi, Klodian Braho, ja po ja u japë me emra, që është prokurori i PSD-s. Filimisht është sulmuar nga Mirel Mërtiri në një studio në një emision tjetër live ku unë kam qenë prezent. Unë të nesëmre në ka marrë në mbrojtje Zotin Braho, në kundërshim edhe me shumë njerëz tjerë në opozitë që mendojnë që kam bërë gabim, dhe kam thënë që u godit nga mafia inceneratorit për t'i bërë presion për PSD-n. Kur ka dalë në muajin mars vendimi për arrestet për PSD-n, kam dalë publikisht, kam thënë bravo i qoftë prokurorit që në 9 muaj ja doli të vinë në këtë pikë. Po unë s'kam se të kem kompleks që të njëjtit prokuror 3 muaj më mbrapa, kur nuk sekuestrohet kompania PSD, të them që o zotri, je duke mbajtë anën e këtyre dhe jam niston. Shumë e drejtë. Tashi, kur ka të drejtë, ka drejtë. Kur nuk ka të drejtë, nuk ka drejtë. Jemi shumë e drejtë. Nga ana tjetër, si qita zoti Hoxha që dihen gjitha këto kontrollet e banesave që janë bërë etj etj. Po ja kam quar unë me emailet SPAK-ut, ja kam quar unë më zyrtarisht emailet, që flitet që në nivellet më të larta të bashkisë, që me kryetarin e bashkisë, janë marrë porositë ku shkull do depozitoj dherat me pagesë, ku shkull jo. Kjo çertja 1 milion euro që është dhënë në i kam quar dhe grupin e WhatsApp-it komunikimit në kombinat durat për Erion Velijajn, është durat nga inceneratori i Tiranës, sepse e kam marrë. Kam quar dokumenta i brendshme që janë publike, i kam bërë publike, dhe SPAK-u nuk ka dorë. Atëre. Atëre, si mos sa kritikoj SPAK-un? Çfarë? Mirë, mos e kritikosh. Është shumë mirë. Ne po themi ta kritikosh. Nuk te kritika jam. Nuk jam. Nuk më dëgjon mua as në sharje as në fyrje. Ta kritikosh, ti kërkosh llogarit, ti bësh presion. Por jo ti ndryshosh emrin Dumanit se nuk fiton gjë. Nuk ja ndroj patjetër. Por dakord. Nofkat, denigrimi personal, sulmet personale nuk i interesojnë opozitës, e di pse? Sepse supozoj se ti je një zyrtar i cili nën presion politik nga njëra palë nga çfarë do bësh? Ne kërkojmë nga SPAK-u ca standarde që nuk ekzistojnë askund në Shqipëri. Asnjëherë. Prandaj them që SPAK-u duhet të mendojë që nuk do sulmohet nga opozita padrejtisht.
Tani kemi dy momente. Po që opozita okay, duhet bëj presionin, okay, duhet ta kritikoj, duhet ta nxisë, kërkoj llogari. Ju jeni deputet, më ju mund të kërkoni llogari, ju mund të merrni, kërkoni informacion sa të doni, gjithkohës. Se jeni atere, deputet, keni deputet, mos atere, është legislativi që kërkon llogari SPAK-ut. Po përdorni këtë metodë, më mirë kjo se sa deklarata publike, të po them. Tani un kam deputet, keni komisione të ligjeve. Po. Kam dhe dy pyetje të tjera. Fakt këtë që po përmend tani të parën, para të fundit. Se jam mini ma shtiu në mendje, ka ndodhur një gjë shumë e habitshme dhe kështë e habitur shumë. Ky habit në principi, po këtë radhë ishte habitur shumë shumë, sepse një drejtor shkolle, Dashamir Mehmeti, drejtor i shkollës artistike, edhe shkollë artistike, Jan Kokozeli në Durrës, 41 vjeç, shkollë shumë e njohur. Është shkollë e njohur në Shqipëri kjo. Shkollë muzikës do shumë. Drejtori tani, ky është drejtori. Po. Ë? Po. Tanë jo se ti një këtë. Drejtori është ky, këndon ky këtu. Po si muzikant nuk e njoh më se. Është si muzikant. Është Ylli Baka një. Ndërkohë, që Amini se habitur shumë se ky shpërndaka dhe drogë. Shpërndan drogë. Kjo ka një gjë. Dhe tani Ylli. Çka ka ndodhur tani si hoxha se kjo është. Edhe unë bëra kurioz siç me plot drejtë është bërë dhe se Amini, sepse në një herë profesioni që bëjnë disa njerëz e bën dhe atë lajmin e bën më tërheqës. Tani në rastin konkret, policia ka bashkëpunuar me katër përdorus, njëkohësisht dhe shpëndarës. Këta nuk janë zënës apo jo? Falimet, jo, jo. Pra, ka bashkëpunuar ka përdoru të njëjtën mënyrë, pra ky quhet operacion me blerjet stimuluar, siç ka qenë në rastin Bejleri, që u gjeta ideali atje dhe vajti për bler votat. Në rastin konkret, ata i kanë kapur këto përdorusit, tash të cilët janë marrë dhe me shitje vetë, dhe i kanë kthyer në bashkëpunëtor, dhe përdorusit u kanë dhënë linjat, kush janë njerëzit të cilët u kanë dhënë lëndën narkotike. Keni parasysh që Durrësi është në pikun e sezonit turistik, ku ka një uri të madhe, shumë njerëz vinë për të punë. Me çanta ata pa gjë tjetër. Nëse në Lezhë të thash dhe në Dhërmi ishte me tender, vetëm për një zonë të mbyllur, imagjino për Durrësin që fillon nga Gjiri Lagj. Ka shumë tender ato. Po s'ka ne aty s'është me tender, aty është me kështu me sigurta me prokurim të drejtë për drejtë. Ai dhe këtu edhe shpërndaka të drejtorit thotë. Tani midis këtyre linjave dhe shpërndarësve, pra është goditur 10 shpërndarje. Nuk kemi, pra është pakica ylli, nuk është pakica. Është goditur e operacioni kanë dhënë një emër Samër ata, në se i vënë dhe emër kështu anglisht këtë për verën. Dhe në rastin e drejtorit ka marrë informacionin që dhe drejtori ka qenë drejtori është në moshëre 41 vjeçësh. Drejtori ka shpërndar lëndë narkotike, por dyshimet fillestare ka qenë me që ky mund të jetë dhe përdorues, dhe duke qenë përdorues, kjo e ka çuar që të bëjë edhe këtë gjë tjetër. I kanë shkuar tek shtëpia, e ka parë, ka qenë në ambientet e jashtme. Ja ka futur vrapit, nuk ka ikur dorë për dorë policisë, nuk është arrestuar për drejtori dhe sot është në kërkim. Tani, në kontrolin e banesës, janë gjetur mjet e tjera që e rëndojnë pozitën e drejtorit, pra është gjetur një armë pa leje, janë gjetur pranga, që nëse di që a i duhet një drejtori shkolle. Qartë. Pranga. Edhe pranga kriza. Po këto hymë te pjesa tjetër. Drejtori. Tani, që Amin ka patë pranga. Gjaj që nuk më çudit ditë mua, dhe këtë ja them dhe se Amin i thësht duke ditur kriteret mbi të cilat ne i zgjedhim drejtuesit e këtyre institucioneve arsimore, nuk më çudit që të ndodhin raste të tilla. Nuk është normale, por në këtë vend ne çfarë kemi parë? Sa nuk kemi parë? Po, ky mund të jetë vend drejtor pikërisht sepse mund të ketë dhe këto lidhje, ka shfrytzuar dhe këto lidhje prandaj është bërë drejtor. Mund të jetë drejtor për të. Po, ajo që vjen keq është se kjo është një nga shkollat më të mira në vend, historikisht pak më sa mbaj mendun, që shkolla janë në Kukuzeli. Janë Kukuzeli që është shquar për nxjerrjen e talenteve të reja. Dhe por tani ka talente edhe në këtë fund. Me sa duket drejtori. Drejtorin e kishin të provuar, të filmuar, po, po. Që kishte bërë aktin e shitjes, pra i kishte shitur një përdorusi, një dozë kokaine me 40.000 lekë të vjetra. 40, ëh? 40.000 lekë të vjetra, një porcion kokaine. Pra, ishte një mënyrë tjetër e drejtorit për të marrë shtesën e pagës të premtuar që se arrin dot. Pagën që se arrin dot këtë thuaj e ka marrë këtë. Ka shitur dozë. Pesa të fushata elektorale duhet të jetë. Ai duhet të ketë qenë pjesëmarrës fushatë elektorale. Kjo që ja të thot të sot është jam Andi, se ke plotson gjithë këtë gjë. Pra, një nga kriteret pse ai është bërë drejtor, se Amin, është pikërisht një gjë. Dakor. Kjo linjë ka çuar drejtorat. Ky është një shpjegim. Shpjegim tjetër është që
ndoshta ai është bërë drejtor në mënyrë të ndershme dhe droga është paraprak shumë dhe gjithë po joshen. Sepse fitimet janë të mëdha dhe mosnëshkimi është i madh. Pra ky është shqetësimi im. Një nga gjërat që ne kemi theksuar pas here është që ky problem i drogës nuk është një problem i cili ngjeret izoluar në botën e krimit. Me këto përmasa që po merr droga, me këtë lirshmëri që ka për pastrimin e parave të drogës, me këtë jetë luksoze që vjen për shkak të drogës në Shqipëri dhe kjo jetë luksoze e cila jetohet lirshëm dhe hapur, kanë frikë se gjithnjë më shumë shtresat caktuara të shoqërisë do të përfshihen në këtë lloj biznesi dhe do mundohen të përfitojnë nga droga. Dhe frika ime është kjo gjë. A kemi rritur në atë pikë ku sot të gjithë po shikojnë drogën, përfshirjen e shpërndarjen e drogës ose në një mënyrë tjetër në pasrimin e parave si mënyrën më të mirë për të jetuar? Pra nuk ka rëndësi më të jesh mësues, po mund të shetësh drogë se është më e thjeshtë e pandëshkueshme dhe bën para, a ndoshta mos është më mirë ai shet drogë, po është edhe mësues. Që të bësh drogë, të bësh shpërndarjen e drogës. Shet drogë është edhe mësues. Se nuk dëgjon asgjë sa të bësh mjek, a nuk është më mirë që të bësh shpërndarës droge sa të bësh sportist? Ky është problemi që kam unë. Dhe jo vetëm sepse po prekin profesionistët, por një drejtor, çfarë ndan një drejtor shpërndarës droge? Nga fillimi i joshjes së fëmijëve të cilët kanë në shkollë. E kupton sa të thjeshtë ka një drejtor shkolle që të fillojë të joshi fëmijët? Një nga prirjet që kanë shpërndarës së drogës është të krijojnë varësi tek fëmijët. Japin doza falas tek fëmijët. Pra droga gjithmonë ka një organizoj festa. Droga gjithmonë ka një prirje që të rreqi të rinj sepse ata janë konsumator të përhershëm. E kupton çfarë thotë kur drejtori i një shkolle është shpërndarës droge, se çfarë ekspozimi kemi bërë në fëmijëve tan? Dhe ky është problemi im. Droga po bëhet gjithnjë më shumë fitimprurse me ndëshkimin zero, në të gjitha format e saj. Jo vetëm kriminalët e mëdhenj që marrin drogën dhe bëjnë trafikun ndërkombëtar, por edhe ata shpërndarësit, dhe ata policët që e lejojnë, edhe ata avokatët, edhe arkitektët, edhe juristët. Dhe ky është problemi. Okay. A përfundojmë një shoqëri e cila krijon varësi totale nga droga, jo vetëm në kuptimin e mirëfill fjalës, por në kuptimin rasti, ekonomik? Se Amir, rasti i dieshëm në Itali, ishte po ashtu flagrant. Pra një mjek shqiptar, një shqiptar në profesionin pra, dhe mjek në Itali, dhe bëhet shpërndarës droge. Dhe kishte. Ky është problemi, pra. Dhe ky është problemi im. Po bëhemi shoqëri e cila në çdo aspekt po krijon varësi nga droga, në aspektin ekonomik, në aspektin e varësisë si drogë, si lëndë, në kuptimin e ndërtimit. Ne kemi folur këtu që shumica parave të Bashkisë Tiranë vijnë nga taksat që mbledh ajo, vijnë nga taksa e ndërtimit. Dhe ne e dimë se si financohen ndërtimet. Pra kemi edhe pushtetin lokal që ka krijuar varësi nga trafiku dhe nga kokaina. Pra çfarë po bëhemi ne? Një shoqëri e cila ka varësi totale nga kokaina dhe askush nuk shqetësohet. Për shembull, unë nuk e di çfarë mund ndodhi. Unë kur fola me yllin, u shqetësova që ndetor shkolla është prandaj. Unë u lebetita. Po nuk shoh lebetitet njerëj, nuk shoh asgjë. Kjo është bën normalitet. Ky është një akt, ky është një akt skandaloz, ky është akt më rënd se sa edhe kur kapet një band që bën trafik droge, sepse kjo tregon që droga ka hyrë mu pranë studentëve, pranë nxënësve. Po, do ishte shumë flagrante nëse personi fjalë do ishte një mësues i shkollës. Ky është drejtori dhe drejtori e dim shumë mirë se si caktohet në detyrë. Do të thonë këto portalet e mësues për patronazhist 1 milion pa diskutim, pa diskutim. 1 milion përqindje patronazhist. Se paratë që mund t'i nxirrte me 2 orë mësimi privat, i nxjerr duke shpërndar drogë dhe postin e ka marrë. Këngëtar dhe shpërndarës e dim, po patronazhist. Dhe postin si drejtor shkolle dihet se si mund ta. Tani un kam dhe një gjë të fundit me të cilin do të pyes dhe ju do të jepni një mendim sigurisht të shkurtër për ditën e njëjtë, ne do të kemi një tubim të madh të opozitës. Do të këllitë një cili ishte qëllimi i këti tubimi. Po, pa, kumë të vapës do betë kjo, vapë e madhe, dhe gjitha, dhe populata në vapë të madhe dhe mund të mos dalë. Në qërë është? Intet në orën 20 mbrëmjes, 20 është, po, do të ketë një protest kombëtare tritur nga Partia Demokratike, dhe opozita, vion sezoni protestave në një farë mënyrë, po kulmon me këtë protest që është kombëtare. Kombëtare, pas 15 protesta tjerave që janë bërë para Bashkisë Tiranë, vjen pas një proteste shumë të fortë dhe shumë masive të 20 shkurtit po kombëtare të organizuar nga Partia Demokratike dhe vjen në kushtet kur tashmë kërkesa për qeveri teknike, zgjedhje lira dhe të ndershme është në një farë mënyrë taksative nga anë e opozitës, por mbi të gjitha adreson çështjet kryesore që kanë sot qytetarët: ekonominë e rrënuar, shëndetësinë pas atij skandali që pam kjo onkologjiku, që i bën një radiografi të mirë asaj shëndetësisë falas që premtoi Edi Rama në 2013-ën,
arsimit që renditemi të fundit edhe ke Lica Pizës që jemi pas Palestinës që është në luftë, situatës në bujësi, situatës fermerve dhe gjithë problematikave të tjera që ka sot qytetari zakonshëm shqiptar shtuar këtu me shpopullimin, që dhe sikur të jenë të vërteta të dhënat e censusit, që kanë ikur gjysmë milioni shqiptar, është për të vënë duart në kokë. Jo më, të gjithë jemi banorë të këtij vendi, jetojmë në këtë vend, kush në Tiranë, kush në qytet tjetër, e dim që Shqipëria po boshatiset, po shpopullohet. E qartë janë gjitha këto. Pra, ju keni besim tani që këtu do vi popullata. Unë jam i bindur që do të jetë një nga protestat më të mëdha. Para se të vijë në emision ke ju e patë që unë ndrova, vura kolaren dhe vesha një këmish, sepse isha në ecje duke takuar banor të njësisë numër 5. Duke takuar popullatin, dakor? Në njësisë numër 5, ku nuk kam hasur ndonjëherë në takime të tilla që njerëzit edhe në njësia 5 do vinë të ati? Po, që është edhe njësia majtë. Njësia 5 është pak... Stalingradi, si e kuqe. Tiranës. Në kompleksi e u them, po, si e kuqe. Të vërtet është. Stalingradi, por, Tiranës. Por edhe aty më bëri përshtypje që situata është katastrofale në raport me ankesat që kanë njerëzit. Tela ti që ketë gjuar për këtë... Kada që të jepim... Që mund tjetë një protest realisht masive, por është... Ndimon kjo thua në... Po të shi, një protest e tjil është bërë fiks para një vitin, 7 korë. Para një vitin është bërë, ja. Një protest e tjil. Një po e tjil është bërë 20 shkurt. 20 shkurt, pa. Kjo është e treta. Pra, brënda një vitit, 3 protesta. Po mos populata ka filluar vjen vetëm në këto tela? Po mund të vi populata, mund të ketë masivitet atje, mund të ketë njerëz shumë që do të dëgjojnë fjalimet, dhe pas e do ikin shtëpi. Po kjo nuk është protest. Nuk është. Ne i themi protest, po kjo është një miting. Miting është. Një miting ku mbliren njerëzit dhe dëgjojnë disa fjalime. Problemi është çfarë ndonë 12 korik. Pra çfarë bën opozita, se është tani është më pak se një vit para zgjedhjeve, është 9 muaj para zgjedhjeve. Çfarë bën opozita? Bravo. Për të arritur qëllimin e saj të përjetarshëm. Për zgjedhje. Po këto mitingjet kanë një 2 javë, 3 javë para përgatitje, janë këto takimet që thot Belindi, takimet që transmetohen televizion, takojmë 3-4 qytetar, i themi hajde në fushat, në protest, problem në miting. Problemi është çfarë ndodh nga e nesërmja, dhe historia ka treguar që nga e nesërmja i këthemi prapë rutinës së përhershme me denoncime televizive apo nga selia e pëdës, por pas një veprim që mu të zgjoj interesin e publikut, që atë grusht votash që e ka realisht opozita të shtohet. Ne pam censusin, në thanë që janë 2.400.000 anor, dhe heqim dhe nga 700 fmi, në ngele 1.000.000 që janë votusit real në Shqipëri dhe nëse do të shkonin dhe gjithë ta 1.000.000 të votonim, ne e di matematikisht që 750 janë këte majtas dhe votojnë Edi Ramën. A mund dhe do të kjo 750 që tjetër të bëhet bashk dhe të marri diçka nga kjo tjetër për të fituar zgjedhjet? Gjithë kjo është. Dhe si mund të bëj opozita këtë punë? Po pra, këte nuk e dim se pëse është duke shumë organizuar në teren. Do me thënë dhe jo me këto mitinje më dha, gjitha dhe këtu është frika. Oxha ju e dëgjuat se ju keni qenë në Amerikë, nuk keni qenë këto kohë, për mitingun e madhi do bëhet për protestën? Në fakt, mbështetësit e opozitës ndodhen në diaspor. Në diaspor ishin më të flakë si këta këtu, edhe me zi presin atë mundësin që mund të... Por vetë ja kanë mbatur, ja kanë mbatur, por presin ndryshim të madhë. Dhe me zi presin që jepet mundësia për të votuar, ndërko sot atyre u lindë drejta që t'i hipin në avionit, t'vinë dhe t'votojnë. Në rase i kanë pasur unë ditë në djeshme që më kanë shkryt pikërisht pa besoni da që nga Amerika që do vim protest. Do jemi. Ore të vinë planifikuar dhe të vinë familjarisht. Vinë me pushime ata në këtë kohë dhe verë kishin planifikuar dhe të vinë dhe kanë afruar datat për të kapur dhe protest. Kapur protest. Sa shqiptarët Amerikës... Kanë afruar datat, po do ketë bileta dhe. Sa shqiptarët Amerikës... Po e afruan shumë, më? Nuk do ketë bileta. Sa shqiptarët Amerikës pashë në Gjermani nuk kam para së Amerikë. Kështë narë gjithë për pa komtare në atje, dhe ishën gjëritur për ato simbolet komtare, dhe pa tjetër që ata e shumë të ndjeshën për zhvillimin në Shqipëri. Dhe me zi presin të jepet mundësia që ata të votojnë nga atje. Ti ke idin që nga komtare a këta mund të vërshojnë një pjesë këtu? E kanë, po të jepet mundësia po, po punar si do t'i sielin tu. Si sielin. Punar që atë ti, se s'ka linja avionit. S'ka linja. Në mregu, po e zgjatë qeti atë në aeroportin e 100 metra, që të kemi një linjë direkte nga Amerika, nga New Yorku në Tiranë, po jemi ende para asaj kohe. Si jam ti si e kupton këtë? Edhe diçka ju lutem. Momenti kur është zgjedhur protesta, më bën përshtypje pse në këtë moment. Pse në dy korik thotë?
Në jo në 2 korik. Në 11 korik. Pse në këtë moment? Pse tani në vend? Po, gjithë ideja është që kur ai e tha ndi pak më parë, kur mbrapa çfarë do bëjmë? Se do vinë ata. Mbrapa protestës. Pra, është gjetur? Ktu do jemi prapë në emision. Pra, Zoti Hoxha do flasim edhe për pjesën po, po, protestë, edhe për organizimin e ushtrisë të gjitha. Nga e mërkurra. Por që kam mjaft arsye sot për dalin protestë, kam përshtypjen ka. Patjetër që kam, po duhet dalin qytetarët që duhet edukohemi me këtë kulturë protestës. Po çasja këtu vim tek ajo që folim më parë edhe për çështën e Spakut me Seaminin. Qasja që duhet kini ju, nuk është shiko. Sot opozita nuk ka nevojë të thrasë militante vetë i ka nga mrapa. Ata janë me ju. Të thrasë militante, të thrasim do me thotë. Pra, ideja është si do të rrisin ju elektoratin gri, ose të majtët e pak nashur. Shiko që bërë, shiko që bërë i Rama, për ti. Të majtët arroje, po... Shkoj e mori nga kraut. Grin, thoi, grin. Shiko, Yli. Lufta më madhe në dy palëzire dhe fundit, një Gjirokastër ka qenë për të qorientuar dhe për të shpartaluar mbështetësit e Tavës. Ka qenë lufta kryesore në qarkun e Gjirokastës. Në atë është bëbeteja. Tani kur i duhet që o që bënaj, vete merë një minoritar, me komësi greke, me shtetësi shqiptare dhe greke, dhe dhe qonë i marë që këmgur gjithë kohën që sështë zonë minoritare. Yes. Për të maksimalizuar vota, tani, për këtë po themë, cila është qasja që ka opozita, ne nuk e vëndë në diskutim që opozita është në gjendje të bëj protestat të mëdha. Belindi shprehu entuziazm në këtë pikë. Orë nuk e vëndë dyshim, por jemi ylli para fushatës, erdhi prilli, erdhi. Kemi ende fushat, nuk kemi ende fushat. Kemi edhe para fushat. Korrik gusht kaniku. Është me kjo protestë. Është nevojshme para fushat. Se amin ti si e kupton fushat këtë miting që do ndodh tani. Datë 11 kam qenë gjithmonë kundër protestave të organizuar nga partitë politike. Gjithmonë. Unë nuk besoj tek protestat që organizojnë partitë politike, unë besoj tek protestat popullore. Pra nëse qytetarët e Tiranës do të vinë në protestë kundër në Bashkinë e Tiranës, me gjithto që ndodhin, do ishte një protestë e cila do kishte ndikim të jashtëzakonshëm. Nëse qytetarët e Shqipërisë do dilin në protestë për gjitha që ndodhin, do kishte të jashtëzakonshëm. Po kur një protestë mobilizohet gjithë partia dhe identifikohet me partinë, ajo mund të ketë një farë vlere në opinionin publik nëse është e madhe, sepse mund të impresionojë opinionin publik, po për tek kësaj nuk ka vlerë për mua. Ajo do të bëjë opozita nuk është që të protestoj, po të frymëzoj. Pyetja ime është, kë frymëzon sot opozita? Dhe si frymëzon opozita? Me çfarë do frymëzoj opozita? Sepse në fund ditës, opozitës duhet që për te militant vetë, duhet që të bëjë për vete, jo vetëm bazën e vetë të zakonshme që voton për të, po sidomos ata qytetarë të cilët nuk janë të saj, por nuk janë asë qeverisë ose janë kritik nga qeverisë. Pra ka shumë qytetarë të cilët opozita ka domosdoshme që të marrë votën e tyre. Dhe pyetja ime është që ky do të jetë grupi kryesor që opozita synon dhe pyetja ime është si afrohet opozita këtyre, sepse ky lloj grupi kërkon një tjetër qasje për reformën në drejtësi, kërkon një tjetër qasje për korrupsionin, kërkon një tjetër qasje ndaj alternativa që propozon, kërkon një tjetër qasje ndaj fjalorit që përdoret. Problemi që ka sot opozita është që ka ngecur tek sharja, ankimi, sharje, ankim nuk do të them qarje, por opozita nuk mundet do të fitoj në qoftë se nuk frymëzon. Sot shqiptarët duhet të shohin që opozita shpresë. Pra kur të hedhin sytë kjo opozita, po nuk një format tjetër proteste këtë radhë. Jo, pra shikojmë. Kalim ditës së njëjtë do shihni një tonalitet tjetër, personazhe të tjera dhe format tjetër proteste. Jo, them mund diçka. Çfarëdo që të bëni ju kjo protesta do jenë fjalët e stërthëna në këto 30 vite. Do merrni një fshatar, do merrni një të ri, do merrni një grua, një të veshur me të kuqe, sa e kishit pasur me bluer në kaluar, tani dohet me shall, sa herën e kaluar ishte me kështu, do merrni një me perçe. Ore, janë metodat viteve 90 kanë mbaruar dhe ne zaruar. Sot shqiptarët kanë nevojë nga opozita i thotë, në këtë gjendje që ka arritur Shqipëria, si çfarë vizioni ka opozita për ta ndryshuar Shqipërinë? Pra për zgjidhur problemin e drogës, për zgjidhur problemin e oligarkisë, për zgjidhur problemin e monopoleve. Si do t'i qaset opozita problemit të korrupsionit, mungesës mundësive? Kush janë këto figura të ndershme, të zonja perëndimore që ka opozita, që ne ti shikojmë që do marrin qeverisën e nesërme? Kjo që ju po thoni ka të bëjë me fushatën elektorale. Jo, nuk ka bëjë, po shiko. Para punës kuptoni gjë. Ka të bëjë me fushatën. Jo. Opozita në çdo moment frymëzon. Është në fushat, edhe është në fushat. A të them diçka të thjesht fare? Shikoni se si fitoi zgjedhjet Partia Laboriste në Britani. Është një rast fantastik. Kishte një Corbyn përpara, i cili ishte pjesë e establishmentit, erdhi në moment krize për konservatorët dhe humbi tmerrësisht keq. Erdhi një person i ri, komplet i papërzier, për 4 vjet frymëzoi, punoi, dha shembullin dhe korri një fitore fantastike. Shikoni shembull se si vjen ndryshimi. Ju jeni fushat, që se keni kuptuar që fushata ka filluar, keni gabim, ju jeni fushat, që do të thot,
Sot është momenti që shqiptarët ju shikojnë dhe të fillojnë të frymëzohen. Shqiptarët nuk do të ndryshojnë mendjen ditët e fundit, javët e fundit, fillojnë që sot. Dhe pyetja ime është kjo gjë. Më thoni kush frymëzon tek ju? Cila ide? Cili person frymëzon? Jo, po unë mos ja thua sot. Ku e kush frymëzon? Jo, mos ja thua sot. Sepse mbarova, nëse ti më thua mua, ne do votojmë për juve se ju ankoheni, ne ankohemi më shumë se juve. Nëse ju mendoni se qytetar do votojë për juve sepse ju denonconi, ne denoncojmë më shumë se juve. Edhe çdo shqiptar denoncon. Ju nuk jeni për denoncuar, jeni, por ju jeni për të frymëzuar. Ju jeni për të marrë përsipër, për të na çuar përpara. Denoncimin e bëjmë ne, e bën qytetarët, e bën komshiu im, e bën roja e parkingut, e bën shitsi. Po t'i flasësh me ta për ditë qahen, për ditë të thonë korupcionin, të thonë oligarkët. Ju nuk mund ngeleni këtu, ju du t'jeni nivelli tjetë, thoni, ne jemi këtu, por ne kemi këtë vizion dhe këta njerës dhe ne do t'ju qojmë diku tjetër, në një qeverisje më të denjë dhe më përëndimore. D'akord. Jo përgjigje tani, se hipotetike i kishte. Jo. Se jam mini që duhet të zhvillohen këto, të frymëzohen, të zhvillohen dhe bëhet më mirë për ju, e kuptoni, që se bëni këto. Dhe vetëm një timë, se po bëmi ti. Atëherë unë them që këtu të da them e kalikesht, ju duhet të arrini këtë pikë. Kur një qytetar i thjesht shikon televizorin dhe shikon një figurë tuaj dhe thotë, ua, sa mirë fliska kë, sa qytetar. Po sa rritët të keni figurat të tila, që kur dalin televizor, qytetar i thjesht në shpinë e vetë, kur shikon këtë figurë në televizor, thotë, ua sa qytetar, ua sa i mençur, ua sa i zotit duket, ua sa i ndershëm. E po që të dalë ky, se jam një këtu aty, nëse ju mendoni se doktori ta mbyllë pengjeren sa kohë. Nëse ju mendoni që 20 persona dalin televizor dhe vetëm ankohen, ankohen. Ç'të ndodh kjo, se jam një. Ç'të ndodh kjo i duat ti? Doktori duhet ta mbyllë pengjeren sa kohë. Po nuk e diun pastaj. Edhe nuk themun, themun. Atë mund të bëjë pyetje, është hipotetike. Po them ta mbyllim këtu. Ke cili televizion dalim je? Se Sylena? E ku të dalësh e? Kene, më kur dalësh. E kush media kombëtare mund të dalin këta njerëz të mençur në emër të opozitës dhe të flasin? Kur janë të censuruar nga mëngjesi ndarë? Shiko, nuk është puna vetëm te media. E kush media rëndësishme mund të dalësh dhe të mbash të ligjërata që janë kajtë në bëshë? Nuk është vetëm te media të kriza. Ku? Ku ndërkohë ju jeni e vetëmja studio dhe një studio tjetër në këtë vënd? Belinde, shkjo që ndohi dhe një ti prapu ankove. Nuk po ankove, më nuk ankove. Dhe qove prapë të ka ankive. Ne do t'i kemi këto problematika. Më jep zgjidhjen. Zoti Kliqi, Zoti Kliqi. Ku dalë? Figura frymëzuese. Ku dalë? Edhe më nxjerr. Këto problematika ne do t'i kemi. Elektri incineratorit nxjerrin. Në ditët që vinë. Jemi dhe realist. Zoti Kliqi, në ditët që vinë do t'i kemi në fokus. Këto problematika. Shqetësimet e opozitës, problematikat e opozitës, sepse është një, që kemi teksuar vazhdimisht, një problem shumë, shumë i rëndësishëm. Nëse në një vend, si që jemi ne, mungon opozita, problemi është shumë i madhë. Tane, kjo ishte pjesa e parë që ne kishim për mbrëmjen e sotme. Unë u falenderoj shumë që morët pjesë, për pjesën e dytë, ne do të flasim nderuarët e shikues për votën e diasporës, që duket se politika realisht nuk e do fare. Jam unë me zotin Sjamini aty, dhe disa të thirur nga diaspora, dhe dy politikanë të rëndësishëm të Shqipërisë, Damian Gjiknori dhe Bylyk Bashi, që meren me këtë problematikë, se diaspora kërkon shumë që të votoj Shqipëri. Si që do të vinë dhe këta për mitingun që këshim për bileta, do që shumë të votojnë, po dojtë direkt atje, jo të presin bileta, dhe të vinë të aeroprani, të aeroporti qedit. Sot për herë të parë madje PS-ja... Por, të votojnë direkt... E? Dhe kemi të regjistruar. Po. Por e sot për herë të parë... Që e material, Dani? Që paguin lek. Ne e regjistruam pak, sepse ata dojnë dhe të lëvisin një pjesë e tyre. Njëse diasporës. Por, ndërkohë, që nga regjistrimi që i bëmë në dhejtë, Dani, ka pasur zhvillim me atë hilin që kishin dy tëftuajt kryesor këtu. Ky, Zoti Gjiknuri, ja futi pak Bylyk Bashi duke thënë që këta nuk duan. Nuk do opozita që ta bëjmë këtë, ligjin që të votojnë këta. E hodhi këti ide, bën një shera aty të unë këta, dhe kaq, po ndërkohët, a këta e kanë quar, ja kanë hedhur dorezën... Majoranca e ka quar sot. E pra, majoranca e ka quar sot, ja ka hedhur dorezën plotësisht. Që të votohet ajo kërkon 84 vota. Do 84, a i gjente mo 84. Po i do që të thot tani... Provokon... Po provokon, ka hedhur dorezën dhe provokon opozitën që, hajde urdo, votohet këtë ligjë. Do t'i bëj për vete këta diasporës. E? Do që t'i bëj për vete këta diasporës. Do t'i bëj për vete këta diasporës. Dhe po e thënë bënë thirje direkte pjesës opozitës. Me që në Belindit. Jo Belindit e këta, po opozitës. Po dhe Belindit bashkë. U bënë thirje që këta të votojnë. Esh me hile pa kjo. Ju do ndihni bisedën tonë. Bënë një dëryrë me gjisha në bisedë. Po. Se është regjistruar bisedë. Po. Ishe qartë nga biseda që ne zhvilluam para pak ditësh,
që strategjia kryesore që kishte qeveria ishte t'ia vinte fajin opozitës, e cila ka kushtuar me koalicione zgjedhore votën për emigrantët. Dhe ishte e qartë që ata do tentonin diçka të tillë, që do të bënin një ligj ku teorikisht ta pranonin votën e diasporës për të bësh në atë formë që opozita të mos binë dakord, dhe si duket kjo gjë ka ndodhur. Kjo ka ndodhur, sot ata kanë bërë fare shkurt publicitet dhe ju riktheni, të nderuar të shikues, rikthehemi dhe e ndjekim këtë pjesë.